Malit, mirë mbrëma dhe ju të lozëve. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma të gjithëve. Mirë mbrëma pra. Dhe faleminderit që jam mbështetur me gjithë të duart Rukitje Salcano, se s'po e mbante vendi fare në prapa skenë, në prapa Queen Charles. Nuk më mbante, nuk më mbante vendi. Entuziazmi festës më të madhe shqiptarëve. Festës që është festë mbi festat, festës kombëtare të një prillit. Gëzuar një prillin, gëzuar, gëzuar. Vazhdojnë entuziasmi festës, ka 2 ditë, jam shumë entuziast. Tani, si pas analizëve, kam përshtypjen që kjo ha diskutim, po nejse. Kusha diskutime? Po si ka mundësi, mendoni, si mund të ishe një botë pa gënjeshtra? Mendoni, si mund të jetë një botë e bukur pa gënjeshtra? Është? Nuk është? Si do ishe një botë pa gënjeshtra? Po njerëzit do komunikonin drejt për zdrejti me njëri tjetrin. Edhe? Nëse ke një farë drejtë se me shumë gjasa do konfliktoheshim, po. Hë, që do bëni? Po, pra po, si për shumë gratë, do mos gratë. Do shmënte që nga gjelozia. Mi po vjen burri vonë, shpi vonë, që ka bë, që s'ka bë. Sa vjen i futi gjinjeshtë të bukur, hajde, hajde. O, sa u lodha sot. O, gjithitë në zyrë. Ska qënë fare në zyrë, eh? U lodha o këputa. Nuk di sa kam punuar sot. Edhe hagruja. I besojnë atë shkretat, i besojnë, a? A ma ka lezet, se gruaj që përnë qëtësojt. E, ikën gjelozia, i lët trupin, filon, madje, dashuria, a? Filon edhe lëzon, e mërmet mira, burin, e haron që ishte me nerva. Edhe gratë një të gjëmbëjnë, dali për pazar. Dhe në i bizhu, në i qanë që bënë, edhe, ku këthej shpithon burit, po sa shtrejnë që është a bërë ati ke fruta perimet, mor. Dy gjëra 120 milek, bërë. Se mos e din burat se sa është bërë kilja e domateve për shumë. Kushe ti? Rezik të thuash që ka shkuar sa e mishi të besojnë. O, e hanë burat, e hanë të. Një po, ne kemi dhe këtu kime deri, themi ne. Për shumë dhe ku ndodhë një gjë e mirë, për shumë dhe një prill, ne nuk e besojnë. Ja, që ndro këtu, Amerika për shumë që dha lajmin që për shqiptarët më në fund vizat janë bërë 10 vjeçare. Pikërisht. U fut në fuqi me 1 prill. Ne nuk e besojmë, po kjo është e vërtet. A besojnë shqiptare dhe shketë. Kjo është e vërtet. Se në fakt, kër ne i besojmë politikanëve që nga gënjenë, nga më gjizin darë, i ma gjinot ashtë. A da ta, ohohoho, profesione kanë gënjeshtrën, pasurohen, janë të qetë, me gratë lumtura, me dashnore të lumtë, më të lumtura në dashnore të bile. Nejse, edhe këtu e diskutushme edhe kjo. Që kanë dashnore me? Nuk e di unë, ti e the ato. Të unë e thash, o. Po s'ka politikan që s'ka dashnore. Do më thënë, jo të gjithë, po 99% me dashnore. Dere, Selzano, mos u abuj ti logaritë. Jo, mo jo, unë e kisha. Ta dhe 1% sa ty e që ja, unë s'kam. Unë e kisha për pjesën e gënjeshtrave. Se nuk janë vetëm ata që gënjenë, Selzano. Jo, janë edhe shqiptarët e gjorë që zjedhin t'i besojnë gënjeshtet e tyre vit pas viti. Ky është problemi që i besojnë gënjeshtet e tyre. Me gjithë të tashi jemi në i garë të fort, në fakt. Jemi në i garë, në i kuic, në një të them që gjithë jetën, kush do fitoj, ne apo gënjeshtra? Edhe me qënë se jemi të kuicim, edhe të politikanët, edhe të gënjeshtrat, unë them që mbrëmjën e sot me ta nisi me shonë që po bënë kërdin gjithë andej. Game, game, show! E ndjekim! Një duar trokitje. Një duar trokitje. Më lodhë shumë kë kërcimi i filimit. Është një kërcim shumë i rëndë. Po s'ke që bënë, si i thënë asaj fjallës, kërcem prifti nga Belaja, kështu që jemi detyruar spektakli i kërkon këto sakrifica. Atere, mirë mbrëma, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Sot, dy gladiatorët tanë do t'jenë dy nga ata që na e marin nga pak për dit, na e marin lirin, na marin parat, na marin kon, na marin ajrin që thithim, besoj e kuptoni, që bëhet fjalë për dy politikanë, ata nuk në ndajen, na janë futur kudo, dhe sigurisht nuk ishte se si të mos futeshin edhe këtu në game shovëvë. Kështu që letiftojmë pra këta dy politikanë, letiftojmë, ata janë çifti presidencial Likja dhe Mona. Wow, wow,
çfarë entuziazmi, me çfarë entuziazmi i presim, ha, mezi i kemi, ha, i duam shumë. Ah, faleminderit, faleminderit, faleminderit për to. Faleminderit, brama, faleminderit. Brama, Mona, ha, si gjithmonë e re, ha, e freskët, ha, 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 duket sikur ja ke shitur shpirtin shejtanit. Çfarë ke bër? Çfarë ke bër, Mona? Çfarë ke bër që je kaq e re? E po tani, me qënë se në për vite të shkuara i kemi bërë zborë shiringave, tani e tutje, duhet të mbajmë një bukuri naturale. Bio, unë jam krejtësisht bio, faleminderit. Bio, a, bio, bio. Ma, ma falë, falë, por me ato shiringat, ka shiringe, shiringë, Mona, që të kam bajtur. A, shtu pra. Molike, molike. Kushe e kuptonë, e kuptonë. A, si ndijeni, jam kurios të di, si ndijeni, a, si ndijeni sot, si ndijeni? Ua, wow, unë djemë shkëllqyër, ja për shumull para 3 ditës shkova pash një filxan dhe ndjej me plot gojën që sot unë do të fitoj. A, do fitoj, do fitoj, atë do të shoj, po... Unë nuk ndjej, unë e di që do fitoj, sepse unë jam me kushtetutën, jam me popullin e 2 marsit. A, shumë mirë pra, shumë mirë, atë do të shojim, atë do të shojim, gjithë se si, jam kurios të di, besoj edhe publiku, po vdes nga kurioziteti, duam të dim. Çfarë do t'i bëni këto parat që do fitoni, nëse do fitoni këtu? Çfarë do bëni me ato para? Po, po, Mona? Me thëmë të drejton këtu më preke, unë edhe Lik jam, kemi ardhur, të fitojmë diçka, për të paguar shkollën e fëmijëve të cilët i kemi çuar atje jashtëtit në Londër. Më raft pika, po? Jemi shumë keq në fakt, nuk po ja dalim dot, urojmë të fitojmë sa më shumë. Mosa më bën të qaj, nuk na del. Malik, Lik. Edhe unë dua që të fitoj të gjej një shtëpi me qira atje në Londër, afër shkollës së fëmijëve, me 4-5 banja, me 3 baçe, rreth 6000 pound në muaj të jetë dhe ta kem afër mos harxoj me tramvaj me metro. Afër me shkollën e fëmijëve. Mirë do ishte fakt të kishit edhe juve një shtëpi në Londër në South Kensington, do ishte mirë ta kishit. Po se keni, nuk e keni. Atë do ta shohim nëse do fitoni apo jo. Atëre kujdes, pa u mburkoj le ta fillojmë lojën. Pyetja e parë për ju sot është nga raundi Mamuth. Edhe pyetja është kjo. Kujdes. Çfarë përdorin mamuthët si shapka? Po, po, po. Mamuthët si shapka përdorin delet. Leta verifikoj përgjigjen. E sakt! E sakt, a? Është vërtet të fakt, deleve ju përqen të shkelen nga mamuthët, normal, delet këtë punë kanë sigurisht. A juve sa po fituat 100.000 euro. Wow, wow. E, çuditshme, produksioni e pas ka lëshuar pak dorën sot, gjithë para, po kot nuk thonë, shkon në Leku tek Likja, të Likja. Shkon Leku tek Leku, sigurisht. Mirë, okej, pyetja e radhës nga raundi mamuth, është kujdes, ku shkon një mamuth që peshon 1000 kile? Po, po, Mona, po. Një mamuth që peshon 1000 kile shkon ku ti doj qefi. Sepse nuk jam ban askujt ta kundërshtoj një mamuth. E pasakt! E pasakt, përgjigja e sakt do të shkonte një mamuth që peshon 1000 kile, shkon tek nutricionistja. Dhe shkon sepse duhet të dopsohet, kuptohet. Juve sa po umbët 100.000 euro. Ua, Like! Ma shkatrove, moj grua, më ke shkatruar gjithë jetën. Mosu mërzit, Mona, mosu mërzit. E në fundit, qëfar janë 100.000 euro sot? Po, asgjë, nuk jam thjesht për sedër, përse të umbas, 100.000 euro, një palë këpucë të Lady Gagës. Ashtu është, ashtu është, të fakt është vetëm një këpucë të Lady Gagës, 100.000 euro, po gjithsesi qëfar janë, asgjë janë. Pyetja e radhës, kujdes do tjetë nga raundi përdor kokën. Përdor kokën? Po. Apo, mos është për Edi Ramën, kjo pyetje, se... Jo, përdor kokën, është përdor kokën, është kokën. A, për ke për... A, e kuptova, e kuptova. Ose përdor kaptinën, si do një juve. E kuptova, e kuptova. Atere, para se të bëj një pyetje nga kjo round, Mr. President, jam kurios të di, juve ju pëlqen sporti? Sigurisht, unë edhe komentoj sportin, unë jam si Cristiano Ronaldo, 18 vjeç. Nuk të regoj fara, i merë dieta nga mua, merë ushtrime, unë ditë notoj, ditë hypi malin, ditë recitoj maliq, maliq, apo është tjetër. Mjafton, s'ka problem, mjafton, bërë të bërë tjeshtë, për gjithë të shkurt. Atere, pyetja është nga sporti, dhe pyetja për juve është, kujdes, si quhet ai sport që praktikohet duke tërhequr me forcë? Po, po? Grabitje? E sakt! E sakt, pra, e sakt! Edhe
Dhe 700.000 euro për ju, zoti president, wow! Më falë, 700.000? 700.000, po. Gimi, të thash, 700.000. A, so e, 700 që e vogël, normal, për zotin president. Le të vazhdojmë me raundin sfurku. Kujdes, pyetja është kjo. A ka dalje emergjence qelit e burgut, një sekundë, sem. Më falë, mos është për lefter kokën, kjo pyetje. Pas ka ngatruar pyetje, nuk është për juve, jo, kjo me burgë, qëta doli kjo burgë, nuk s'ka lidhje, nuk është për juve. Pyetja, në fakt, pyetja e radhës është sa shqiptar duen për të ndruar një poqë. Po, bona po. Duen që se 6 shqiptar. Po. Një për të ndruar, 2 për të dhënë mund, edhe 1 për të mbështetur moralisht. E kuptoj, mono si dollën 4, si ato bollëkumet që fut aty, më kuptoj, faj 6 i dollën 4, po leta verifikoj, përgjigj 6, e pasak! Ua! E pasak juve sa po humbët, si gjithmonë, se juve vetëm humni, atere, si me ndoni kushës përgjigja e sakt? Nuk gjete një përgjigja e sakt, është të duen 16 shqiptarë, një për të mbajtur poqin dhe 15 të tjerë të pinë raki skrapari dhe t'ju vi shpia vërdal. Pra, edhe përgjigja është e sakt, e sakt. Ua, mu si ka mu si e sakt, që është të përgjigja e sakt për Mr. President dhe e dini se qëfar fituat, wow, juve fituat një bonus, juve fituat titullin mjeshtër i math. O, të falenderoj dhe unë do doja... Po, qëka ka, ty qëka ka? Të të dekoroja o sta... O, pa shumë... Po, mdodh një risi në televizion për erë të parë, live, ha, kupton? O star. Po, falinderit, wow. Bravo, starin. Ashtu si duke folur e si duke qeshur e si duke afutur nga pak njëri tjetrit, kuicit së përsot i erdi fundi, kështu që regjia më thot, po, regjia do të më komunikoj se kush është fitues sot. Dhe kujdes, fitues për sot është... Iliri! Që do të vinë tani në skenë ka një të përbashkët me ato të historisë që do t'ju rëfej shkurtimisht. Filani po kërkonte Hasanin, e nuk e kishte qartë se ku e kishte shpinë egzakte, po lagje një adinte. Dhe filon edhe pyet banues se lagjes aty rotull, thot e dini se ku është shpia Hasanit? Pyet 1, 2, 3, 4, 5 banor, asë njërë për tyre nuk po jep të dum. Nërsa vjen dikush dhe thot, më falë, zotri thot se po të dgjoja lartë e poshtë, për Hasanin e fluturës e kishe? Po, thot ai. Se, di se ku është shtëpia. Po pa tjetër, thot, po t'i këshu, thoje. Atër flutura e ka në palatin nëmër 6, hyrja e 2, shkala e 2, hyrja nëmër 3, me balkonin që shikon nga dajti, vetëm se mosu mundoj që trokasër se përsa koj e burt të nderon ashtu si që duhet. E në fakt, morali gjithaj që ta ashtu është që edhe ne këtu në Portugalia kemi një flutur që na fluturon lule më lule. Qifti i lumtur! Edhe pak tuk. Si e ke dorën, si e ke dorën. Kisëm ke pak kam. Ua, jetra, qa do te... Qa bëhet këtu, moj? Si qa bëhet më këtu? Këtu punohet edhe qa ke që gërthet. Qa ke që gërthet gjithmonë këshu? Si i bërtet tjetërit, mo, si i bërtet tjetërit. Tjetëri po punon me një gjëtë delikate si puna ime ti gërthet. Kush është ky, moj? Si kush është ky, moj? Ky është punëtori im. Punëtori im do hapë qëndër masajesh. Se për i moment me ndova se mos ti. Si me ndove? Po pse s'kam thënë unë që do hapë qëndër masajesh? Po jo, moj, që qerateshe që është, nuk më ka thënë. Pasaj, një ta... A, zemër. Mos hapë qëndër masajës, se e ke parti që ndonë në këtu qëndrat e masajëve sot, jo. Në shpirt. Me ka po flet i këshu. Me mua po flet. Pasaj ne jemi një nivel tjetër, zemër. Unë në pun do marë vetëm gocat të ndershme dhe punëtore si puna ime në shpirt. O? A? Po kjo goca, pëse që ka që zhvilluar kjo goca? Po jo, më jo, zotri. Se do të kje dy gjini.
Se ka dhe femra që duan të masazhohen nga femrat. E më e, se e di. Ka dhe meshkuj që duan masazhohen nga meshkuj. E pra? Po ti moj, punë dhëndëse. Si e ka emrin ky? Punë marsi. Si e ka emrin ky? Kledi, Kledi moj e ka, Kledi, Kledi e ka. Kledi. Po si është këshu? Si është? Ja vlen? Ja vlen, zemër. E di si i ka duart. Ma gjibën me ato duar shpirt nuk e kejti. Ma gjibën. Ka që mire paske dorën ti mo? Se më ke pa kamën ti. Ashtu, e? Po mirë. Në qofë se mërë ti në dorë mua me këto duar dhe tua. Më zgjat do të një 2 cm? Po... Aqë, jo më shumë se mirë jam. O, do këtë 2 cm ti. Unë jam i mirë. Po jo si kjo... Susja imë. Kjo, me të fundë në dorë kjo... Kjo të shkatronë, të zjatë, të holonë, të merë. Ua, ua. Ashtu? Po. Në basë Big Brother më ka drejtuar, më ka bërë në bishë fare. Ua, jeta, me vërte? Ti e pas ke drejtu këtë? Pse më jeta, shoqërin tënde kush e drejtoj? Puta unë tani në dorë, zemë, që kishte skoliozë. E bëra njeri. Po Sandri? Sandri që e kishte shtyllën kurrizore të deformu me farë, ishte si pikë pyetje, zemër. E futa unë dorë. E bëra njeri shpirt. Pasaj ky. Ky, Kledi, që ishte gumës. Përveç se gumës shpirt, kishte njërën këmë më gjatë se tjetërën edhe qalonte. Qohu, qohu, tregoj qikë si të bëra. Hajde, hec, heci qikë. E shef, zemër. Ua, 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 ua. E paske bërë. E pas ke bërë njeri jeta. Jeta, kjo gruaja jote jo vetëm njeri e ka bërë, po ka bërë mrekullin këta shokët e tu. Njerëz i kam bërë, njerëz, super njeri e kam bërë. Po atë be meci me qafë të shkurtë. Qa thua? I zgjati qafën e? Jo më jo, i erdi goja. Jo më jo. Po, po zemër i erdi goja dhe filloj të bilbilos edhe jo të bilbilosur. Ziq të të them zemër. O shefe, do bishtë të më tërgësh pak. Si që tensionohet e i muskuli, trapezo... Trapezoidal. Ha. E, po, duhet të regosh kujdes me termat, mësoj të mamë. Mund të jeshi mirë në praktik, po duhet edhe termat, është gjua mjekësore. Drejto, drejto, relakso edhe ndje e masajin. O, ah, të gishtët. O, o, që fa knaqësia. O, o. Ti nuk je vetëm shefja ime, po dhe mësusja ime. Ti si je vetëm shefja ime, po dhe mësusja ime. Besoj si konë si printë të dytë, a? Po, se, ishe duke më bërë mësë? Po, më unë, e shikon më jeta e gjete dhe masajatorin tjetër. Po, dhe më thënë, ti keme zjatë sonë të gruan të ndi? E na na, e, avashmo, s'ka nevoj, s'ka nevoj, s'ka nevoj. Kuta s'gjas më shumë në të? Si vësa është ajo? E, nja sa jam. Jeta, vjen një sekonda fërë mjetë. Pa më shpirt. S'ka nevoj, nuk shifet zysha ma të sy. Ashti, mua, kur do më zgjas është ti? O shpirt, po... Ti e di që për Baltej unë kam emocione, më zemër. Pasaj ti e një mashkull autoritar, hirënd. Shikoje? Shikoje si më dridhen duart për Baltej, zemra ime. E di që me ndoj në i herë? Që gjitha këto ti mi thua kotësa për të mbërë qefi mua. Po jo, më... Këto me ndoj! Po pasaj... E shof vetën pasyrë dhe... E kuptoj që ketë drejtë! Këtë drejtë, këtë drejtë! Ngjarje të mëdha politike pëndodhin gjdo ditë dhe ajtë shumë është tronditur politika së fundmi, sa që më në fund, gjithë se cili për nesh, po pretë që të vim fytyra të reja për drejtuar vëndin, a diçka që e kemi kërkuar prej kohësh. Po në fakt me entuziastim, në gjithë të histori është aji që i ka hequr gjithë gënjeshtra dhe korupcionin e tyre mbi supe. Populli i gjorë, populli i gjorë, ndjekim diskutimin me subhejzve dhe popullit.
Podcastu nga thellësia e Shqupit, e Shqipit, të shpirtit, dhe vijë këtu t'ju pyes, si je o popull? Mirë, tonë mirë jua. Mirë, si kalove ti? Vezdet mira, gjora tora mirë. Së na erdhe. Ja, shumë mirë, doja t'ju flisja si një demokrat i thjesht, i cili ka një tardhë me të ndritur për para. Falenderit, falenderit shumë, ju falenderit shumë, ju falenderit shumë. Ti thjeshta, ti po fjetë për tardhë me na. Olera, po, olera, ja. Olera do flasë tani, se tani që ja, nuk është kërë e tardhë, do thotë në një gjithë mirë këj. Po, ole, ta thotë, hore, kuja. Unë jam këtu për t'ju thënë se për shteti Edi Ramës ka shkatruar çdo strukturë të këti shteti dhe popullin veçanti. Populli varfrohet, oligarkët pasurohen, çmimet vetëm rriten, dhe në këtë vazh të këti krimi, unë kam sjell këtu me vete një lider të ri, i cili do t'a kthej komplet situatën. Lider të ria? Po. Do vi një ria? Do vi një lider i ri. O lërë, o të flasë. Komplet i ri do vje? Po të rdi, o vi një lider tani lërë të flasë, do e thot një gjëtë mirë kërë e diun. Hore, thuja, hore, thuja. Atëherë, si që kërë thoja, këj lider i ri është një djalosh azgan, është një djalosh i ri, por me një vitalitet të papar. Është me një dashuri për këtë popull që nuk di s'u them dhe mbetet i vetmi person që mund ta hedh nga pushteti Ramën. Pre, për vete po flet tje. Për vete po flet ja. Jo, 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 nuk po flas për vete. Un do doja që ta presim me duar trokitje liderin e ri edhe ju së bashku me mua dhe është fantastik. Ti lutem të hyj. Kështë i riua! Po të falë tia! Ka mardhur sot këtu, me këte popull të brekullush. Falenderoj ate që punojnë bi mua, që punojnë me mua që të jem një lider i ri shkëqyr, një kryetar, një kryeministri shkëqyr. Ti kryeministra! Lurëzim bashën. Falenderoj. Falenderoj. Ti kryeministra! Falenderoj. Po, kryeministra. Tia! Po, unë. Po, unë. Po, unë. Po, që të flasë më ka i kur gjua, më që ati, më kjo është një lider i ri. Po, tje, po, flisë si sa të doni, se unë ju kam vjerë këtu e me një mundër, që ati tani, ka 30 vjetë që thuat njëta tjera, unë nuk e duroj, për ty, jo, për ty. Jo, a bëfësa, një rëbëfë, një gosës nuk të duroj. Të fërë, o. Të gjohë, popu, unë do të baj për ty atë që se ka ba. Asë a ju, si e ka ju, Lurëzim Brava, ky, Lurëzim Brava, ky... Lurëzim Brava, ky... Ky gjatë që a ka i palur, e virema. Do t'ju ullë shmimet, aqë shumë të ushimeve, sa do shko në dyqan, do t'ju viturp, që do paguri aqë pa klek. Në viturpa? Po. Po ju do në ullë, do në ullë një brekët një, apo qa është në përnjë? Shiko, ullë dhe sikur do e japë të fortë, nëse nuk e kapë mi vetë dhe birë atë, të gjëra do bërë njua. Po, po, për ta shikojë unë, ta gratojë unë. Më falni pak detyra ime këtu përfundoj, ja u solla liderin e ri, dhe mirë puna këtu do më kesh për ndihmë për gjithçka. Atë pra, rrof Partia Socialiste. Partia Demokratike. Shpell! Më fal. Lapsus mentum, lapsus, lapsus, po dashje. Shpell, të shpell non grata ty dhe demokratët tu. Pesa. Non grata. Non grata e shpell. Pushoti. Po ti pa fillu puna, hoqi nga puna ta. Ti do të gjosh mua tje, po më falë, o popull, sa rrua faqë për flasë për popullin. Të njojnë tyja? Të gjosh, o popull, që mështë? Po torë të gjoja që ke borë ti, unë gjoja koma tyja. Ty të njojnë una, po a nuk të njojnë, asë nuk të shofë ty, asë... Ikën e ikën dhe ikën. Po shkosët spalë dhe ty në rgata. Njërë të salim rikësha, u në budalej, publicitet. Civilizuar duhet që problemet jetësore që ata kanë t'i zgjidhin nëpërmjet forcës së fjalës. Na ka ndodhur jo rallëherë që këtu në Portugalit kemi nga ata që zgjedhin forcën aq më tepër, si Ilia për shembull që jeton në Greqi, që shoh këtu ngushka Melamin Beratin e pashmangshme. I ndjekim. Dhe
Θέλω να με νιώσεις, να μη με προδώσεις. Vai, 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 ara. Gishtat me kajmak, ara. O moj gocë e vogël. O moj gocë. E kujtë ishte e gocë, ara? Ja, sërë e mjali gjashit, erdhe ti. O, erdha unë. Më shkatron fare me këtë këtheksin, si kur ke lindë në Greqi. Qa për më shuhëre? Po tani duhet të praktikojmë nga pakur, vlasë, edhe këtyre në Greqi duhet të vim qik nga pasavazit, se ndryshe s'ta shkundin dhramin. Jor, jo, këtë dreti e zgjuar, këshu ponej se... Pse që nga në qefa fendiko qa? E hiqo i. Ti hiq. Vajza, vajza. Qa ka vajza? Ka njër një djallë. Emër mbi emër se e s'qaroj unë. Jo, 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 janë njës të mirë. Ha? Nga ku që imi origin? Po? Po mëm ne kishë nga Tepelena. Jo, jo. Nesë unë i thash vajzës. Hmm? Bëni qa të doni. Babi, nuk do të gjoj zarare. Ku zarare e me gocën të ndere? O, shok. Se pasaj, vaj, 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 gishtat në fyt pasaj. D'akordë? Jalla jote në vesh përëndis o djallë. Amin. Do të qëras dhaj pas nesër. Pas nesër? Po pëse pas nesër dhe jo nesër, shau? Po nesër fejoj vajzë në atër bardhë. Jo, jo. Sa më baroj se e bepi bam bam, do pim na i portokalat për qef pas taj, rire atë. Po pa njerë tje, pëse nëzitojsh ta fejosh me njerë gocën, arë? Po pëse kur ta fejoj atër bardhë? A për të ma marë gocën a i mua të ma lëm e pull të kuqe edhe jo më duhet mua. Jo, jo, me dokumenta me tëra, e pasajt jenë mirë për vetën e tyre. Po shma që i trrrrin kë mua. Po pëse re, ti për marton vajzën, apo për shetë makina, re, që nëzitoj e shua. Qa bëgë? Aj, aj. E ti talesha dhe dërbarë, po kjo kjo kjarë sos të pjerë njeri, aj, vratë. O, pa njerë, ku shesha i që s'na pjerë në, qa ma thu e emri? Por e kjo brezë i ka arësote, por nuk të do njeri, orë. Brezë i ka vetë fajnë, se është për këdhelur, po futë njerë në dru ti, pa di unë që s'ha bukën, aj. Këtë fusë në dru, a dërbarë, këtë fusë në dru, dhe Andrin. Dhe ndrin të parin, ara, që t'ja sjarosh që në fillim si është puna. Tak, tak, me gocën urë. Ti rofsh, dhe të kam vla, të kam mikë, se miku për këto pun duhet. Po, unë i ka marrë sa informacione për Krushinor. Shishi. Kas drejta. Shishi. Ke marrë informacione? Po që ke rezikshëm tjerë, pa në thuj qike. Po që dhe t'kjo atër, po kjo kjo? Unë e kam vajzë, se kam... A vashere, opa njere që nga kërcen këshu tjere. A vashere, shoku se sa ka bëmë nuk të qëlluamërë. Jo, me qëlloj mi në fakt. Se kunati i bagjanaku të gruas, punon të me këshuririn e kunati të dëndrit. Tërë bashkë të arë? Unë aty unë grita. Qa thuarë? I themë gruas, ajte gruas, e gjithë të miku për dëndrin. Nuk e një vetë tjera. Qumë mikë pas miku e këtë tjera? Për e gjithë të miku, atër punë e kam miku, i thotë. Po që mikëre, këtë gjuarat e të gjithonë, më mirë një mikë se sa një qiflik, dëndrit vej të vi, ku vajtja i dëndrire? Fol mirë, ara. Ha? Ke folur shumë mirë, them, ara. Ke fol mirë, ara. Qke, ara? Qetësorë. Po, a, dërbaj, tani punoj, dhe unë do martoj vajzën ti talesh. Do besh, baba, po, ha. Do të shikoj, Olule. Qare? Unë sa ty kam djallë në madhe, ara. Qa thua, di? Qa, bre? Kam djallë në madhe, sa ta halë mbi halë, ara. Halë mbi halë kjo punë, ara, shokujmë. Nese, qa do të nimoj vlaj me ndonjë këshu, ndonjë Po që lek do m'ja përshmua t'ja dërzi. Ti po punon të tërditën, por opat është me njëzje darka, do m'ja përshmua lek. Eshe vërtet. Rria ty tani, orë. Nese unë të dola borgjit. Ate t'i futëm i punës tani se, e, dojki kam se bep njës, rajt të bëjmë bojnë gati. Ate shpejtë. Qa punër e lavash më sa futë në potën? Gu, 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 kjo pas ka ngrirë. Qa ka ngrirë? Ka ngrirë boja. Më sidh një pjatë edhe qak mak se ta shkrin vlaj tani direkt. Më sidh. Po që të bëshë rratë, do t'i vësh flakën, e? Jore, pse t'i vëm flakën, ne ikim pim në i birë aty për qevë. Qa këti? Shpir do për pima, i vrarë. Birë, birë, që të vëm të pim në një birë. Po jore, dherba, nuk për pim... Nuk e dip se t'imaginova me atë helmetën kokë në logore në i pushkë. Nuk e dip se me robo shtarake. Unë të bërë edhe gjithë të prezentim kështu, po të shne e mërë në selcane unë me kokore me. E ditë sepse kanë filluar shqiptarët të flasin për bunkerët, për ato vend strehimet, bëmija për bunkerët, se kanë frikë mos vjen lufta këtej edhe ku do futen. Nuk e ditë pse, për zhvillohet kjo debat tani. Nëjse, mos janë djelin vetës, po, e ditë shmo kujtove tani. Se unë as nuk e kam jetuar për rrëdhën e komunizmit. E kam jetuar unë. Po për ne që se kemi jetuar, aq shumë, dhe në aq shumë versione në Vienna i komunizmit, sa që nuk di se cilin të besoj.
E di këtë duhet besosht ti? Cilin duhet besosht? Të versioni që vjen tani këtu. Vjen Rukia dhe Tari! Tari! Të dashur spektator, telespektator dhe dëgjues të radios, përshëndetje nga unë Rukia dhe mirë mbrëma. Mirë se keni ardhur në emisionin tim. Pushap! Mos vazhdo! Po qatë mos vazhdoj, mërë shokutari? Kjetë drejta mos flasësh për ndryshe do të dënojsh me 9 vjetë burg dhe nuk do të votosh për 300 vjetë ti dhe gjithë fisijot. Ua, po unë vetëm titullin e misionit do të thoja. Dhe titullin e misionit im është Muhe bo si rush, o lali, Muhe bo si rush, faleminderit. Degenerim! Ne jemi në kohë luftet i ma këmëndin ke rushi. Tu diskutohet për çmimin e grurit, për çmimin e naftës, ti e ke mendin rushe kumbla. Emisionet duhet jenë me bunker, emisionet tashmë duhet jenë me fronte zjarri, me vrend strehime. E di ti se që janë vend strehimet? E di që janë bunkerët? Për Gjigju, asë njëri nuk i di. Për çfarë po mban shënim, shokutari? Po mbaj shënim se në qoftë se plas një luft, asë njërit nga këta që nuk u përgjigjen nuk do t'u japim vend strehim. Le të rinë dhe të ngrojnë në bunker të ndënjurat. Wow. Ato bunkere që i ngriti shoku Taras kundër pushtimit nga NATO dhe traktati i Varshavës. Po. Po ti e di se çfarë janë bunkerët? Si se di shokutari, madje i kam përdorur. Për luftë? Aty afër. Për zborë. Kur shkonim në ekskursion me shokun trup më trup. Se sigurisht, bënim zbor atëherë. Kishte raste që ngelim dhe me barë, po hajtë më. Pastaj pas të viteve 90, ato bunkeru këthyë në hotele nga që nuk ishim vënd ku të rinim. Degenerim, pushkatim, ti dhe i kërrisht i parë, se dhe i këtë thamë, motele. Ashtu, faleminderit. Pas ke qënë trup me atë. Jemi një brez, më duket. Po plasi lufta ku do të futeni, e dini apo jo? Që i shkatrua të bunker, të vëndstrejime, e këtët në magazina, ku do të futeni? E dini si e kam shkruar atje? Ma ledzo pak për qëfar kanë qenë bunkerët. Po, ja këtë doja të ledzoja që ma keni dhënë që ta mbaj mund për mundësht të rjetën. Bunkerët ishin krenaria e kështjelës tonë të pamposhtur në brigjet e Adriatikut, ku vigilonin 6 milion ushtarë. Ua? Ua? 6 milion? O ne 3 milion ishim gjithë semër shokutari, ku na dollën 6 milion. Budalaq, 3 milion me nga dy duar, bëjnë 6 milion. Vazhdo me përshëndetje, çfarë kemi? Po, të dashur spektator dhe telespektator, po vazhdojmë me përshëndetjet. Një veteran që ka humbur këmbën e djathtë, përshëndet një veteran tjetër që ka humbur këmbën e majtë dhe i thonë që të shkojnë të dy bashkë në dyqan për të blerë një palë këpucë. Ja pra se çfarë bëjnë veteranët. Ja pra çdo të thotë sakrificë. Kjo është sakrifica e veteranëve dhe prandaj blen një palë këpucë ku ka thënë dhe kryeministri kursim, kursim, kursim. Jo, po burre grua të përdori një palë mbathje tani. Se çfarë të ke që ka burre grua, mishe thua, ti sytjenat u tangat. Ua? Vaj autokritik vetësime, unë pijamet, ti mbathjet. Të lutem mua të paktën me jep ato poturet e kryeministrit sa aty futet një ushtrietër, shokutari. Ato mund ta përdorim dhe për çadër kampingu, për çarçavë, për piceta. Ohu, ka metra sa të duash apo jo? Faleminderit. Çfarë këngë kemi? Atëherë, këta dy veteranë përshëndesin veten e tyre me këngën Molotov. Ah. Le të ndjekim disa nga vargjet e këngës. Mos u sill kënej shumë o rrezik. Havern të divsh e thej bitin në përmjet të dy fish, e kthej për mys, e mys e kur me mu të dridhen qerpikt. Faleminderit. Pushkatim, që është kjo këngë shqiptare kështu? Këngë patriotike është kjo? Po, është shqip 100% dhe është këngë lufte tamam patriotike. Këngë patriotike ishin në kohën tonë, ku që kur këndonin vargjet, të dilnin mornica mbi partësy. Lexoj atje ku janë këngë për partinë dhe këngë patriotike për bunkerët. Po bëjtë vota për Shqiprinë, sa të madhe
faleminderit dhe me këtë këngë të dashur spektatorë dhe telespektatorë e mbyllim dhe emisionin tonë për sonte dhe takohemi në nëpër bunkera. Ai thot se ka bërë një gjë shumë të madhe që s'ka bërë asnjë deri tani. Unë nuk e besoj, megjithatë ai thot se po konkuron kryeministin shqiptar. Vjen në skenën tonë me dua zgjidhje patjetër. Betim Spërdhima! Do të di më. Do të di më. Do të di më. Avanzo, kujdeso, kujdeso. Mos dallu në publiku, no. Të lutem. I punët të... Që bërë? Që bërë, që bërë? A, që ke? Mi mbrema të tërëve, falim diri qumë. Mi mbrema të tërëve? Sa të pukur që keni bërë sot? Po, mi mbrema... Që është elektrotraktor im? Elektrotraktori? Do të kërbrosh një mua, se bërë not? Elektorat, qëhet. E, krevat, shkoveti. Mirë, qëtëso të një. E, do më thuash për një gjerë mua, jam e mua këto. Qëtëso, qëtëso. Pu, e, se e ngrejnë qofte. Me gjithë se unë nuk besoj, në thua që ke bërë njëri, që pas ke bërë që i ka marrë dhenë, që ke bërë? Unë kam bërë. Ha, në i butaladhi ke bërë, se si ke bërë një gjithë. O, që ke gjithë të lejo, goj madhja, smira që ke brenda, s'ke. Goj madhja, po ta një. Të hengri, të hengri ka brenda, të blojti, të griju, të griju. Nuk më griju. Edhe naftë në zirë më shumë, Shqipëria në zirë ajo më shumë se nafta që në zirë i puta. Mire, kuptuam të. Po, bolle, bolle. Qfar ke bërë, mo, qfar ke bërë? Unë kam bërë atë që... E di që kam bërë? Edhe në qovë se s'ke bërë budalik, e ke bërë të tjetë budalalepsen. Se s'ka mund si që ke bërë? Jo, atë që kam bërë, unë duja u themë tyre, ti po deshe rikë, tu po deshe ikë. Jo, mirë. Ma dhe ajë burja ty mbrapa, mua. Jo, unë nuk i nga skena, apo rikëtu në do flasë, me që e pas ke problem. Vazhdo, që ke bërë? Unë ka bërë gjenë më të madhe në fshat. Kam investuar që në moshën ti me 10 vjetë për vete time të jem aji që jam sot në fshat. Që ke investuar ti, që ke bërë ti? Që 10 vjetë kam dalë nudo në fshatin tim, lakuric. E qa investimi është këtë dalë të lakuric? Qa investimi është këtë dalë të lakuric? Po, ma. Tre veta në botë kanë dalë lakuric këto. Betim Spërdhima Zenilski, i barim. Po? Angelina Merkel i e dyta, ajo e Gjermanisë. U, Angela Merkel, po ka dale? E, doli me bibile për jashtë, me këshu, lakuricë. Po, doli dhe u bë kancelare, po. E, ashtu upe. Dhe i dyti është që gjati, pasaj që kështë të shkurtër, do më dhenë jetë gjatësin në video, se nuk është me. Ka dhe ka të drejtë, e? Edhe Betim Zenilski. Dhe gjo, logika është e mirë, Angela Merkel doli nudo bë kancelare. E dira më doli nudo bë kryeministër, ta niti këta nudo do, që do bërështi më? Una, që do të dhe? Zenilski me ajëm, e dinta, e dinë elektrotraktorim. Unë jam Betim Spërdhima Zenilski. Po mirë. Mirë me qëtë. Po qa do bërështi për këta? E, qa kam përë, qa kam përë. Unë e bërëa, jo qa do bëjë? Qa njerëzit, qa do bëjë njerëzit, dhe më thëmë? Qa do bëjë njerëzit? Për ertë parë një histori, qmime do jenë më të ullë të asekur. Unë qa bërë atë që? Kemi një karburante në fshatë, pishkas. Një sekundë që, qa qmime shme, se të përkutoj, qa? Qmime të karburantit. Ke bët qmime të reja ti, në fshatë? Nafta, një të vajtë të karburanti, i vura tabelën. Pritë më! 95 lekë, po të jetë, qa qmime shme? E, ja, gazi, kjo është gazpaj, u, jo, kjo është 37 vjetë, më falë, e, gazi, këtaj. Gazi makinave, po. Për momenti s'ka, atjene, shprisu pompa e kësaj, po që naftën e kemi ashtje. Prit, një, prit. Nafta gazi 36. Ere, vajtët e bukët është, se kemi një fur bukë atjene. E shoqe kanelë, nëse plakës time. Bukën, kaqë. Fizit dekë, gëmë. Pizdo, pizdo, vazhdo, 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 vazhdo. Kemi vezi Anja është njëra që ka një pulari aty. Edhe shetë vezë. Shetë vezë? E. Tetë lekë vezë, anë. E, vezë, tetë lekë. Ua. E shikantje. Në asit cilat, se për 800 lekë. Një kokër vezë. Kurse djathin, e ka një shokë burit motrës vezianës. Djathin do jetë kaqë. 1.000 kilogrami, vjetra. Ore, 2.5 euro është në Greqi, 8.000 lekë është të të një. Djathin e drogë brenda. Po të shkjo? Bajdo. Këto plaku, ta një në këto momentit që flasim bashkë. Mjekësia, shëndetësia do jetë komplet falas.
Ambulanca falas, vaksinimin e kafshve falas. Do me thënë, ato gjatë kafshve të përdojmë dhe një njerëzit se njësoj është. Po kjo? Dhe autobuzi i fshatit do jetë falas asilek së paguash. Dhe gjë, duar trokitje, po duar të vasë dhe unë bashkë me ju. Nuk di të them. Ta një sekund, ta sqarojmë. Si mundet i ku gjeti ti këto, që ke ullë ka shumë smimet? Naftën, përse më ku gjeti ti naftën, ka që lirë? Se më do mua qef, jashe bërë. Po e këmë për jashtime? Naftën, po e farburatë ka 20 vjeta, e shpunon, e shprishu. Dhe të vura tabelin. E vura ko tabelin kësuma? Bërë, kurse e jo vezi hanja, po. Kurse të vez, ka 2 vjeta që ka vdekë. A i vre? Po këj Po të djatit. I djatit e? Po a i është shyqua. Shuqja meret në bjela shasë, të njëra vajtër jetë së njëri, ku e lidhë e shqyve me djatë, së punoj njëri tokën të të ne, ku se punoj tokën. Më falë, një sekundë tashin. Në dhe gjithë do të shmime... Autobuzin e fshatit, e do? Autobuzin e fshatit? E! Se, ato u autobuzin falët? E, kemi autobuz falët, tere i kemi perë në këto. Ku se autobuzin e fshatit? Ku marri gzimes? Më falë, kjo se përdo të rogitur. Më falë. Se së dërë të këtë? Më gjithë të shpime buka 50, nafta 95, gazi 36, djathin 100 lek. Êshtë 37 djetë gazi, e thamë njerë. Apo ujo gazi në kësaj. Gazi, më dhe. Po të si kujtë, ke gënyër për këtoti? Unë kam gënyër vete për një ditë, kurse këta kanë 30 djetë që nga gënyën, dhe unë i përra të lumëtër për një ditë, të ndërroj të shmime, që që nafte mirë dhe mirë bashkë. Kur të gjojmë në fjallin manjak, gjithë nga shkërmëndet e manjakët seksual. Si qeshen? Mi po ka dhe manjak të tjerë, manjak pastërtije, për shumë. Upo, sa t'jep dorë shkon e lanë. Prek një gjë shkon e lanë. Ose sa e dorë në fare. Kësu është bërë dhe kyjë familjes Astari. Një manjak pastërtije. Ndjekin familjen Astari! Dedi, qa bëmë, se bërë rëmuj? Ha, rëmuj, thot. A e këtë gjoti gratë e lagjes, kur thonë, e pastrova shpinë, e ktheva përmbys, edhe unë, po pastroj. Ajde të kapi. Ajde, vëmë, se këshu kemi për ta gjithë, po erdhëm pastaj. E them këtë gjë, sepse familja Stari, që sot e tutje, ka prioritet higjenën. Okej. Dedi, në regull, i këm ne se jemi vëmë për shkollë. Hajde, Bargder. Stop! Nuk del as njëri nga shpia, pa i bon kontrol higjene. Se jo për gjo, pa e di qa thonë njerëzit. Fmita ati zhullëzit. Po ku një degin e të mbaj? Kush foli? A? Se arrova fare që eksisto dhe ti. Hajde këtu, shpeto. Hajde këtu, mos të viru në tje. O ba, janë tu ba. E këla dhëmbë ti? Jo. A? Të zura. Dhëmbë duhet të lajnë për zdo të ngrëni. U kam tre ditë për buku, pa. I lajnë dhëmbë të kotë të ti. Po thoj ti ke pre? Mi nëzirë ti shofë? Jo. A? Pse nuk i ke pre, thojt? Nuk i pre, thojnë që unë i hajë, thojnë. E po kur pas ka ungrë, pëse si ke la dhëmbë të pra? Unë qëtë me ladhëmët? A ma të më pasë jemi vo për shkollë! Unë qëtë me ladhëmët! Unë jemi vo për shkollë, ba! A më didi! Unë qëtë me ladhëmët! Mirë, mirë! Ti tjetra, i ke ladhëmët ti? Sigurisht që i kam larë dhëmbët, unë i laj gjithmonë dhëmbët. Këtë ditë të vitit, sepse bëjmë foton e klasës në shkollë. Ale zek, principesh o babi, rritët fmija vetë! Normal. Ajta puzë qik faqa. Stop. Ti që dashke me na puth faqen, i ke lavë dhëmbët për vete? Unë po mbjev lekë se du me bjej furqë të mirë. Nga këto 3500-et. Se po pate furqë të keqe, i dëmton dhëmbët. Dhe unë i ruj dhëmbët. Se shefti si kam rras? Dakordaj, kur ta blesh furqën do mputhësht. Tani unë hika se jam... O, për këtër, hardi se mi vonë. Dhe di baj. Së të vjen turpë. Ti do t'je shëmbull pra të të voglin, qa janë më këto thënjë, së tërë të zi. A janë të rezima, për i kam të lyër, o dedi. Rishëmon.
I shifëtojnë të tunjer që i ke stertë zi nga Gjulli. Unë kam punu generik. Po në 2002-shin, dy javë provë, 20 vjetë pa larduartë. Po hajde ti. Lava dhe dhe mbëtë, jiii. A një tijë përshkohë si jemi fonë. Normale që do një me hikë ju, se nuk ju shajnë ju, po thonë fmijet e ati Gjullësit. Po e ke shamin? Na. Kjo është qërabe, ma. Po qërabe përdo për shaminun, qërabe në tjetër për pjeshi e ftyre. Mirë ky, përdo nga qërabe, po ti tjetëra që përdo për shami. A të këmishën tënde me më këtë shkurtra e mbajnë mëndë? U, po, ku e kam unë ato? E përdorën për shami, për të zbukuruar. O, po, ti ke shkollën i se jemi super fond, të pak të tapi morën e tretë, se jemi s'ka të bajnë. Nuk ke ku shkon ti, ja, se nuk të shajnë ty, por thonë, fëmijet e ati Gjullësit. O, dedin atë shmënde, jemi vonë për shkollë, jemi të pastër. Që thonë ju? Po që a the mund, se mu, se që më vjen njera. Se që më vjen njera. Era kapullu i djeg? Ja. Era mishë skuq? Ja, ja, ja. Era vejguri? Ja. Era rusi? Ja. Era faj për fiku? Po jamër, ja. Era këmbë, Didi? Bravo. Era këmbë. E këtu këmbë. Qaf, o Didi? Ja. Barë, derë. Mos ke shkel gjo kër erdhe nga banjo? Po jo, pas kam shkel asë gjo. Po me qa erdhe ti me dure? Afro këto? Afro, ngri dur t'lartë, rëtullau. O ba! Se marrë vesh. Se mos vinë ty e kamë të ba. Mu? Së të vjenë torpë. Si ty, si ty tjetërës. Të dy, jo. O ba, t'ju me më gjuku mu. Jo, të dy. Fmit e mi. Sa gjysë ma imet më kishin gjajtë për i gjenë mu. Jo! Parfume? Ja! A e shëfë që nuk merë një! Sweet dreams, daddy! Hajde bardherë, se imi vonë për shkollë, për lere këta! Prit, prit! Ku mos harrojmë rrugës, marrën telefon një nga to që lajt tapetët! Ku kemi tapet ne, më bardherë? Pikrish pra t'laj babin! Publicitet! Si duhet, si kam thënë kapo që çdo gjë që thua ti është e vërtetë, ëh? Edhe këtë letrën e tradhtis sa lëm tut parën, se që tradhton kapo ka plani këtë se Luana stopi, po ja do ta shohim se si do reagoj ai. Mirë, unë gjithmonë të vërtetën them. Natyrisht ato që thon letrat. E di, mo e di, e di, e di, po ne do nxjerrim ato që na intereson neve. Okej. Okay. Nëse po gjoj zhurmën e makinës, se duhet të jenë duke ardhur, mos harro, ëh? Okej. E shikon atë atje? Ajo do nga tregoj që ti më trafton prej kohësh. Me letra taroti. Qarë shë? Taroti. E me shprehu mirë se e dëgjuam keq letra taroti. E pra! Të vinë deri këtu se dyshon kjo se trafton neve. Tu o gjbe? Po si ka muzi, mama? Si ka muzi që vjen këtu ti se kjo dyshon? Ku pa shkon, kjo po? Nuk e deja seri! Ku do të dalë, shikuro? Ka po ka plani? Je zbutur je bërë kështu që u falin. Qesë për ka qurë, qesë? Unë janë zbutur. Po miro, ka njeri ju pjesë të buta, ka dhe pjesë të forta. Ajde, mërë, ajde. Që këtë të forti, që këtë forti? Zemre në kuran, zemre. Zemre, kemi të fort gjithë, po do futemi të shikojmë. Hajde, futemi. Që ti të rafton se luan topi, po ja du të shojmë pra një ditje. Kame, ja, se që me ndur. Për shëndetje. Unë jam taroiste. Traktoriste? Jo, pozetoriste. Taroiste, unë dëgjoj letra tarot dhe prandaj quhem taroiste. Një sekondë tash, më shpjegoj çik tani se na solli kjo këtu, po nuk e dim. Do të thonë çfarë janë këto letrat? Atyre. Ju do sillni një nga këto letrat dhe këto
letrat do tregojnë ato çfarë keni bërë me të ardhmen tuaj. Ulo, ulo! Ja, për shembull e nisi me këtë këtu. Po, pse jo? Shikoj unë që... I pari! O si e bëjon i pari, ngriju unë që këtë lutëm? Filoj me këtë. Po pa tjetër. Ua do zgjethet të pare në kuran se e kam fiksim. Ata që t'jit moti! Po të se mos i shkartis njërë unë këto? Për që njërë? Ja ti bej me njërë këshu, ja ti shikojmë qërë do bet. A pari! Dhe? Ki për shetë njërë? Po avash, po avash, se pështive fatin e i gjitë, avash! Fatin! Ua, nga truan fatin! Ua, që e fatin, prapni, s'keti! E di... I kse do t'op! Hajt! Ape ti njerë. Ta shi do ledzojmë... Ape ti njerë e kura, pasajon. ...realisht do thonë letrat. Pa, puni pari! Pa, më t'apësh. Unë, për shemë, do t'hap... Një sekundë. E kam për dashurin të! Pa? Si ka t'jen dashurin e ime? Ta! Ua, tre shpatat. Tre shpatat! Tre shpatat! Tre shpatat, shpatat! Shpata, o e kuran, shpata! Qa janë, qa janë tre shpatat, mi? Në fakt, tre shpatat dhe thot që dashuria jote ka qënë, cop, cop. S'na dhejmë do një gjendë të rejtë, kjo djetë. Kuj pe këta copat e dashuristi, mi, kuj pe? Nuk ka qënë dhe ajtë cop, cop me dhe të drejtën, se kjo është një majtosh, i bje me të majtën me grush njerit kjo, që është kjo... Salat, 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 Djel, djel! Mbarësi e kuranit me në fund, djel, djel, këti mbarësime. Po që djel me kjo e pështyn, djelin e ben eklips. Ti më dhoma djel, be. Do e bej rësire që të vjedhë. Lërë djelin e kuranit dhe hajde hapë nëjë letër për vete ti këtu. Ta apun një kartë, po... Ti të apësh një kartë. Po që sa apë ti një me të shikojmë, apo... Një një me këte, keni bërë me fjallë. Ape me ti njërë të shikojmë. Katër shkopin! Katër shkopin të do të thotë që do ajë dru me muzikë, e? Jo, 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 në fakt katër shkopin dhe të thonë martes! Martes? Martes! Ua, zan! Si martesës? Urime! Me ka do martohesht ti me, që është ka martesë, martohesht ti se dhjone me! Me ka moj! Tyre vyqke, do martohesht ti se të vrasë vjerin, vjerën, qupletezet, djaledajës, me ka do martohesht më të thimë! Ka po, kam përshtypin që aje du martohet edhe me ty. Kushta! Ua? I këtap një ditër unë, i këtap një ditër. Ka? Qarës? Ua, dhe full. Ua, dhe full, qarës? Falë me shqip, që shkjo, si afto kotur. Dhe full është, më falë, dhe full është karta budalajt. Qa thënë letra? Hap një tjetër për tardë, me hap një tjetër për tardë. Që përta lajtë, më? Ua, mbreti monedheve. Oke, kjo të regon të ardhmen, ti do marrësh shumë pasuri, po shumë pasuri, do bësh akoma më i pasur. Akoma leka, be, mu s'kam ku të fshe këto që kam ti me do të marrë akoma leka. Ua, sa mirë, zbotim ka ti fshe me këto. Hapu, hapu, të hapu një. Ua, mbretresha monedheve, edhe ti shumë pasuri. Mbreti dhe mbretresha. Lere me sa mirë ku i gjeti lekat kjo kjo dhe kure puthim do leka, po lena për koktim me gjeti leka kjo. Ajaj, dhe të mbretresha jore. Për njerë, për tjene. A, du me thënë letrat e tua i besoket, ndërsa letrat e mija jo. Jo. Ti mbreti zemra ime, unë mbretresha të dytë pasur. Ua sa mirë që vete. A vash, një sekund, një sekund, se ngellim të vafër në tjertë. Ale? Hape dhe i gjurë. Ma hapë si këtë këtu mua. Ua, kalorë si shpatave. Kalorë si shpatë, qa është këme? Trasti, midis mbretit dhe mbretreshës. E ta! Të jem trastam! Prit ma, prit, prit, prit. Kushtë me shisha, ma, kushtë me shisha? Nuk e traston. Kushtë traston, me dalë me njërë. Nuk traston mbreti mbretreshën, por trastohet mbreti, pra kapo po trastohet. Me ka! Qa përë, qa përë, qa përë të ka shumë, ma? Me këtë rastojmë, kush më të rastojmë? Kush të rastojmë, kush të rastojmë? Letrat e thonë këshu. Moj,
Ta shikoj mirë këto letra, ta bëj njëri ti një letër me të shikoj me ty një. Kush po trazon? Ti trazon? Kë trazon vetë? Me kë jeti më, me kë jeti më, me mua apo me këto më? Letra. Çfarë gocë te jetimi? Me letra jam. Gocë te zes. Gocë te zes. Çu be te zes. Sa ishte ti traktorisë, ishte ti me? Mund të apësh një letër ti, shoqja traktoriste. A, pa të që të vele? Që, të këtu! Qa është kjo? Karoca. Karoca? Karoca? Qarë do të thotë karoca? Transport. Do të thotë që futja vrapi, ti ka qa. Sinjal mërdi, unë kom vdeka vla, unë njëm tre ditu mes gjungles, o baci, kom hum rrugën, për zotin, qaj keti ata aty, e pritje, që se daloj mirë, pas ke ble arritje, pa pse ja fut kot, o buri dhe, ose të cilësha unë nga gjungla, o bura mund, cilësha unë e elefanta, ne i gjarëpën me zile, a ne i krokodil, hik, se mërdi majmuni depilum, hik, duku, hajde, mërë më vonë, po pati valë. Ore ti majmun! Me mua po flet ti maj! Lali, pse ka ne i majmun tjetër depilum këte i vërdal që po të futi këshue? Ha? O nuk jam majmunu maj! Unë jam Tarzani! Ha! Si! Edhe unë, jom Luiziana Toqi Frankfurti, gruaja hamshore e bachbish hamshore pornostarit dhe si jam majmune. Dukesh, dukesh, po prap kafsh e bukur që nge. Si! Ore ti, Tarzani, ose Zani, me qa punë me rështu në gjungër ti, Lali, se me i punë do me rështu, se unë ko martë për Instagramin, se mu ma do puna, po ti me qa po me rështu. Po se shef, ti s'o ledën tia, kujdestari gjunglesem. O, oh, për ne pas ka shku punët lesheli këtu të gjungles, e që këti kujdestari gjunglese? Po edhe ti ma ankesa, moj, si unë nuk ka një femër pa ankesa, të gjitha vetë ma ankonto. Ua. E për ndaj mërzitet e Tarzana, i me shoqe, kur i them, sa më shumë një gruan, aq më shumë duash në bazen. Ashtu, e? Eh? Mirë morë ti, Tarzo. Ka që po të them, të duken ty punët regull të në gjungën? Ha? Eh? Këto s'ka i rrugë, vla, ko të dalun, ka të hy, kontraditu, ka hik menja, du me hik me vla, du gjej, dalin, zdi ku dalin. Po ku do të shkështi me? Lume. Sa tom. Po, e, dini dali për sa tom ti? Po në Tiron, o vla, dhe ti ku dalë? Tiron du të shkoj, qa ku të qa dalje? Ti shko ku të dojë ty, Luzja. Si? Se të gjitha rrugën në Tiron të qojnë. Ashtu, e? Pa! Pa përse për ka që farëshme që ka bolë Tirona dhe në gjungën e, pa s'kam fa e vla, se Tirona për bëpullu. E, zoti modë. Dheri atje, nga ka shku, Jehona. Jo! Se të shoqi që ke pak si e qakërdisur. Si! Po të ndimova unë ty, do më ndimosh dhe ti mua muaj. Po hap gojë në vla, qatë të të doj ty kokra e qefit, vetë po se hap gojë në shumë se duke si që të kolofit lali, gjithë ky mashkull 3 metra, amon, qyqa, avash. A, do ma marrësh atë ti me shoqe Tarzanën të ma qosh në Tiran? A morën ty Tarzanën e? Të të qënë Tiran, po, me qatë do fleshti më? O, në... o qyq, apo do flesh me nej krokodil, a me nej breshk? Do flesh me shimpazen. Si! Kam njën një shimpazë, është e mirë shumë, nuk i dëgjohet zëri gojë, se është e sjelqme. A du të thrasme? Qërë qëra? Qërë qëra? E përri, o qëkja, o bëqi, vetëm bëqë bishë, si e japë të këtë botë, se po kapi mu këtë kushe di që mdo, o bëqi! U shqyqyr, Lali, shqyqyr që e trema, e dija që njeriu, do më thënë, majmuni më sakt, kur puno bëhet njeri, po njeri ju nga fryka u boka majmun, Lali. Për zotin. Qëtëso se, është femër më, është femër, është femër, se shëa. Femër e, është më keqë, thonë, e ka lo Luzja bachin për i femër. Popular këqovë. A i di pëse bënë këshu kjo? Pëse bënë këshu kjo? Se i duke është ti si gorilë, prandaj. Kuj ti i thu gorilë, nuk është ti gjithë këtë derë seksi këtu e.
Unë jam seksi universit mërë njeri primitiv. Po pse, qa ke që shanë gorillën? Mua gori më kam suat të eci, të hatë, të pi. Gori gorilla. Të hasht të pishe, në të tjetër lene, s'ka problema të i vune ka pakun. Por të pak të në thuaj, që të mësoj, mësoj e qikësit depilojt, Lali, se qeka me lesh nga kokat e komës, si duket as i gjo. Mue, me që ti, mervesh nga lesht, mos mi jam bërë për të prejnë qik majat mua. Valaj, nja... Një gisht, një gisht. Edhe diçka tjetër. Mose para gjukose, brenda asaj, fle njeriu. Hajde më lene dhe ti me këto teori të ashi që nga majmuni, ka lin njeriu, kotë pa lidhje. Ue, zbesona, shikojme. Na. Që na habitën, e i zoti mod. Ja. Unë s'kotë s'kom thonë që Covid i kalon njerëzë në pasoje, po edhe në gjungër. Qyqa, ua. Pupa bella. Qa hos kjo para me, unë jam një në gjallë e vërtet. Po hajtë ma. Se me? Budalaj unë t'ale Tarzanën, ja vlenë. Ta shti, do ma heqë është qave Tarzanën, ma marrës anë në Tiranë, që të ri me shimpën unë. Unë t'a qoj këtë Tiranë, po baci ma ta riun që e ka ble. Ku të shkoj kjo? Ure, mos është aja riu Arush? He? Uaj, si se baci me Arushën Tiranë, vetë, majtë, po hajtë, po hajtë, po hajtë, po hajtë. Televizionet jam bërë si gjuetar, gjuetar për gjitha të personaje që marrin një farë psa do pak famë, dhe me njëherë i gjuajnë u vjen nga mbrapa si e si për t'i bërë pjesë e emisioneve të ndryshme për t'i shfrytzuar për çështën e audiencës. Dhe duke se një gjëje e tillë nuk ka arritur t'i shpëtoj, asë emisioni Tabu që ka ftuar dy zonja shumë të nderuara për të marrë eksperiencat e tyre jetësore. Besoj që u kuptua për kë bëhet fjalë, por Bukrën dhe Vezirën. Kja, dhe të kërë para kja, dhe të kërë para kja. Ha me hati, ha. Zonja Bukra dhe Zonja Vezire. Përshëndetje, jam Zonjush. Faleminderit që erdhe sot të ftuara në emisionin tim. Jam mirë se ju gjetëm. Zonjush e thot, i ka hongër ka të burra, me det. Kushomoj, kushomoj, mirë se ju gjetëm. Do ta përshëndes të shprezentusa. Përshëndetje, është në nërë shumë i madhë për juve që i në keni neve këto. Po të pak të në foli me emër, se... E të njushe Gjuljeta. E ka Zhaklina, moj, se na fliqe. Ska problem, ska problem, ska problem, se tani do janisim. 3, 2, 1. Mirë mbrëma, mirë se erdhët në emisionin Tabu. Tëftuarat e natës e sotme janë Zonjusha Vezire dhe Zonja Bukra. Ato të dyja janë themelueset e shoqatës Gruaja Bobe. A shu jemi. Janë shumë të sukseshme. I gjenë ku do në për Shqipëri duke organizuar seminare për të drejtat e grave. Ane në përbot, kina Shqipëri që i botën. Kusë këmë shku? Por sot ato kanë ardhur këtu për të folur për mardhënje. Për gra. Për mardhënje t'intime. Nga shto. Për t'je sekund, kur jemi t'je që kuptuar me temo, nuk fliqëm. Au fliqëm. Për kërë një randë, më fali ti, zonja Zhani. Gjaklin, moj. Asi ka. Oshë i qik i një rante e shkreta, nuk mërvesh ka këto termat të filozofike. Oshë të shumë e vërtit që kemi artu me folë për këto gratë që janë rritë jetime të shkreta. Po që jetime, thua, moj bukra? Jo jetime, intime, mardhënje intime. A që kjo, mardhënje intime? Êshtë kur... Qesh! Po pritë, se edhe pastaj... Au! Daleme, daleme. Po të raftë të plase, hikëni, nuk dalë unë me fërtu, me pa mreti mu, me po grapër. Zonja Bukra, ju lutëm se jemi dhe live. Ju lutëm se jemi live. A jemi live, përshëndetje. Ju lutëm se jemi live. Zonja Bukra, me që njësëm me ju. Jam shumë kurioze të di. Po, si pas jush. Po, që je para, baje, ha? Si pas jush. Cili është qëllësi i një mardhënje intime të shëndetshme? A shua? Po. A pëse s'pyte këtë parë ati? E njësën bashkë. Ta shti Bukra dhe Vezirja, tha jo, këshu që jepi. Qëllësi i mardhënje shëndetshme? Po. A, shëndetshme? A, këtë dion? Ha, në në zezë. Për të pasu një mardhënje shëndetshme, është mirë që të hajmë gjona bio. Për shemëll, hajmë fruta bio, perime bio, gjona pa lyrë, dhe me thonë. Besëm, Zonja Bukra, e kena mënyrë figurative,
Po pa, asho e kemi. Unë e respektoj opinionin tënd, donë se nuk kam dëgjuar kurrë një përgjigje të tillë. Po se nga që unë jam e veçantë dhe them përgjigje të mençshme. Zonjusha Vezire, Zonjusha Vezire. Ju jeni një frymëzim për gjithë njerëzit. Jam çmos qofsha. Keni qenë martuar 4 herë dhe ende jeni në kërkim të dashurisë jetës tuaj apo jo? Je. Me det. Në kërkim dashnisë. 4 burra e ka hongër. Sa e vështirë është, Zonjusha Vezire, të kryesh marrëdhënien time kur je i gjatë 2 metra e 14 cm. Dale, dale ti. Ai. Se i heq takat një herë. Nuk e, a të lutem shumë. 2 metra e 4 cm. Po ashtu. Tash ti, ja ta shpjegoj unë. A shpjegoj, shpjegoj tash. Po ja shpjegoj unë nga inati. Je nga inati jo, do t'ja shpjegoj unë. A shpjegoj, shpjegoj. Chelsea. Po. Është. Fruta, perime dhe sa më pak lyrë. Kupjace, sa përgjigjen ti me të menqme. Shumë, se po mi këmë truri. Zonja Bukra, të gjithë e dim që ju jeni e martuar me një burë shumë të sukses. O që? Me mretin. O ja, moshët ligat mretin, që i mirastin të përshëndesim nga ekrani. Mreti! Moshët ligat. Si pas jush, andodh shpesh që ata që janë të sukses shumë në jetë, nuk janë dhe ajsh të sukses shumë në krevat? What the fuck, goja? What the fuck, goja? Më të rezjeja? Mreti im është... Ja moshët ligat? Mreti ma të kra që flegjumë, ma të kra që ohetri? E kuptoj, por... Nuk është fare i pizdishëm. As nuk rrët në otën. Zonja Bukra, jo që duhet të di unë është, cili është sekreti. Po pra, sekreti. I këti gjumit të shëndetshëm. I këti gjumit të shëndetshëm. A të shëndetshëm? Po. Kemi thonë kësaj. Pra, si që e thashe dhe me përpara, është që të hajmë shëndetshëm. Hajmë fruta, perime, palyrë. Dekë shishala, dekë shkuna kësire. Në fliqe, po tem një sekundë, është i prit një sekundë, se u trupëruar këtu, do të regulloj unë. Pa. Atere. Një sekundë. Pa. Përqëndrim, atere. I rëndësishme është ajo që është këtu branda, Bukra. Sepse këtu, në zemër, sepse në momentin që çifti, flet atë që ndjen, atë që ka në zemër, marrëdhënia shkon mirë, pra komunikimi është çelësi. Oh, më në fund, fjallë të arta, Zonjusha Vezire, fjallë të arta. Po, pra? Ju lutem, Zonjusha Vezire, ju në mardhënjët tuaja, si keni komunikuar në këto mardhënjën time? A mund në tërgoni pak më shumë? A, fal të shi. E, ta dishti për qa komunikojmë neve? Qëfar komunikoni? Për fruta perime, me sa më pak lyrë, Bukra. Këmision... Ka qënë vetëm fruta, perime dhe fare lyrë. Jemi javën e ardhshme. Publicitet! Qënjet e gjalla komunikojnë në përmjet gjuhës të trupin, ndërsa njerëzit, si qënjet të sofistikuara që janë, përdorin artin e fjallës. Me gjitha të tingëllon pak që diqëm në fakt, teksa shikon burra dhe gra që edhe pse flasin të njëjtën gjuhë, as njerë nuk merem vesh me njëri tjetrin, dhe kjo është tema kryesore që ata trajtojnë emisionin e tyre, burra dhe vetëm burra të lutëm, shko në vëndin tëndë. Po, falemderit qëmë. Falemderit. Burra dhe vetëm burra. Ore i ore, qësua? Dë gjohë se qërë të thënë? Po dhe po. Ore i ore, qësua? Ore, po të thënë. Ore e budala, bën vetë. Ore budala e ti, po. Ore fëmëra, ore. Ore maskulli. Ore, jare se pysën këta. Po, pyto këtë të. Jare, e dini sot kja, kje sotë që nga qifti i kojve të detit pjell maskulli. E. Që qësua, ore? E fëmë. E përna i bëti dy fëmi këto atëre. Po se pë kanë Se kanë deti, po ti e kanë toke, o budala. Po kanë toke, e kanë deti, e që të më gjithë, unë e kanë, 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 ja gëzuar. Po të zbënë, more, zbënë, more, se zinë, se zinë. Po e ti që është problem, more?
Duhet kemi shumë klikime në YouTube, ore, me për emisioni. S'kemi klikime fare, ore. Klikime, ore, klikime. Shikush mëri, ore, shikush mëri. Vetëm 4K. Kaq kemi, 4K. 4K? E? Po 4 jemi, 1, 2, 3, 4. 4, po. Ore, 4K. Uhuhu. Hate ka do fillon tashi, do fillon. Ç'të filloj, more? Ja një sekund tashi. Gati jemi. Kapetan. Jemi gati? Gati jemi. Hajde, futi siglin. Po? Po. Po do flasim me një sot apo direkt? Do flasim dhe online. Mos harroni, ha? Online, ore, online. Gjithë cili për e sapë të vetë. Vetëm me audio, vetëm me audio. Ha? Ohu, filloj siglin, filloj siglin. U va në bura dhe barë, ku va në... Ku va në bura dhe... Hecka, hecka, bedan, futja. Mi mbruma, dhe mirë se keni ardhur në emisionin ton, bura dhe vetëm bura. Mirë se të gjithë të më ka bedan. Ja, besuat. Ne për temën e sotme kemi... Do t'a thot Odo, thue Odo. Pa dhe munë? E. Po, e lam do t'a thosht e ti, ure. Pa thue ti. Tema për sot është... Ndërtimi urave të komunikimit si mjeti më adekuat i korelacionit social në transkriptimin e mesajëve mes adultëve dhe shoqërisë të tranzicionit. Po, Me që nuk kemi vënd në studio, do të lidhemi në përmjet do në lidhi regjia neve me një vajzë. Odo. Nes nga ka lidhur Turku, Gjermani, Italani, do nga lidh Greqia, ne. Ore, do nga lidhi regjia, ore, pëthim, që Greqia? Regjia, ore. Regjia? Regjia do nga lidhi online me atë telefonusën që do bëjt ashti. Ashtë gati në linjë, po. Atire kemi në linjë, mi mbrëma për shëndetje dhe prezentohet të lutem. Unë jam Santa Maria Luciniada Ibrahimi, ekspertën për ndërtimin e urave të komunikimit. E kishe evri shumë të gjatë dhe këtë të dytën së ta mora vesh, moj bimë. Ka përmë kjo më kapetan? E shto të ndërton ura, ko... Ura? Ua! Në gjo, moj vajzë, aty e? Po, po. Shiko, na duhet një ura atje në fshat për të kaluar fëmijët për të shkuar në shkollë. Se ngellën duke u kapur aty të një tërë që kemi vendosur ne. A ma nga bë një ura? Ore, po budalaje. Qa kjo? Po jore, po fletë për urë tjetërë. O, alo, për shëndetje. Për shëndetje, zotri. Më foli, për shëndetje. Për shëndetje, ta thashi. Nga shtëpia, mirë i ke? Mirë, falem ti. Ore, sa peshon tia? Qëtu? Zotri, që janë këto mua bete në telefon? Jo, jo, mua bete për bënin, për sashe, që të të kalojnë nga cepi pari urës, ke cepi dytë e këshu, hopa. Ore, në të rezitore. Ore, shtu, po të zbëni këto. A po të kasi për ura? Po të shura, nuk nga këto ura, ore. Janë ura të komunikim, po them. Më falni, zonja apo zonjush, që falni njëve? Më falni, jam zonjush. A të se dim ne, të duhetëve, tani, në thuaj, që të thuaj të ma me urat të komunikimit, gjithë të thuaj të ma me këtë gjë, që të kuptojnë edhe kapedani me shok? Po vjetë për urat të komunikimit, o kapedani? Urat të komunikimit, unë një furën e Drashovicës, një furën e... O kapedani, po flasim për urat komunikimi, kur komunikon, si duhet jetë urat? E njeti këtë urën? Unë di për një aksigen që është bërë të ura e lanës, diku u përplasën doli naftë madhe. Kur them urat e komunikimit, nuk kuptoj urën, pra linjën midis dy apo më shumë personave në një dialog, apo bisedë qoftë konstruktive apo jo. Pra ura e komunikimit duhet tjetë produktive, pra e mirë. E kuptoj, more? Bëri që bëri, e bëri urën ajo. Bravo qoftë, ja gëzuar. Ja gëzuar. Gëzuar, Alandi. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, shok. Por e ca për se... Na prishtë urën fare, ore, na djetë fare urën. Lëre urën ti po... Alo, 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 iku kjo, ore? Ajo iku po... Ore... Qërka, kapeta? Qello... Kush qello? Qello, kapeta? Êshtë e ura, puna preta ti te ura. Po qa thuare ku është qello, thot? Ne po dasë ura, thot! Pak se
sekonda si kur jeni në Amerikë dhe të mos mund të vizitoni atraksionet rëndësishme turistike si kurse është Muzeu Metropolitan apo Statuja e Lirisë, pa tjetër që shumë bje madhe. Me gjitha të Fatima në gjithë të histori është që Amerika është bënd aq i masa si kurse edhe mundësi që ata ofrojnë si shtetë. Dhe atraksionet janë të pafundme. Unë them që të shkojmë tek ata të tre, që unë kam qef t'i prezentoj si përfaqësia jonë dinjitoze në Amerikë. Tre shqiptarët, Lezmien, Sadikun dhe Reshitin. Tret, kam marrë gjopë, Shiti. Po pra, unë mendoj se buri, a qënë buri për një gjopë? Nuk që janë buri për një gjopë. Po i qova për të kulturu, i qova të dy në muze. Ik një thash dhe merë një kulturë. Ato mi që su këthin vetë, po merë të gjopë. U që kom për t'i burë t'i shitit. Kom për t'a prit mu këtu ke cepi derës, kom për t'a fut një grillë shkëshu. Bëpë! Si t'i dale ty një ashashit për veshit i dale. Mon, mba një pak qëtësi, dërsa t'vije, mos bë një zhurmë, ju lutën vetë mba një qëtësi. Kam për t'ja fut grusht mu në balë. Ash këta! Oh, sorry, mon! O, mami, sorry, o, mami! Ash këta përre ku një traf, qasja traf! O, mami, sorry! Shosh për kje! More ku je! O, e sorry, o, mami, për nuk e dhja që ishe ti! Welcome home, ullu, mami, ullu! Where is shit? O, shtaj më fërë shqip mu se di qatë bëhet, të tajta një më ropsh! Qajsim bëne? A, të fërë një shqip? Ha? Ku është shiti? Shëtaj në borra të pajtë cigaren, tha të marrë cigaren e për vimrejna. More, ku jesë nga bone shishtu? Po falë, më mami, po prap gjo, po mami, ngellet më shumë hani gjo, pa ju se sa bukun. Pa nuk o falë jo, në mërë se shto Amerikon të vishë gjo, pa se të në shofi neve, vishë nga vekan gjo, pa shto. Si që kanë me ne kanë një natë personal, se s'ka mundë si jorte. A jenë tezi, a jë. A në shove atë që me pa ato... Shumë më qifin statuja, po të marrë është gjopë për nga të mimë seksual të statujës? Pës ishin statuja që ato, orte, ato ishin gjalla. Ku është shiti? Thash njerë ku është, është atë që të paj cigare, traf qesja, traf more ku jesin atë. Unoj një sakata, të nuk... E shkreta. Vetë, shhh, pusha oma, pluta. Ba që atë dush. Hajde shiti, hajde se të presi shfia, hajde. O, Dik, se në rikëshu, që më përprenë? Jëmë të pritë shitin, po pushonë më zbëzhurë. Shitin? Mi e pritën se do vi. Ua, shit! Në këtë rublukrit, nga hyrë më shishtë pashë. Yna nga dritarja, më burë, kemi frikë me yna nga dera këtu në Amerikë se në venjë gjobë. Spo marrin vërë shambunët. Jënë vrapë zë ti s'ka fajër te. Na jëna bo me shkume në i hëzhë. Në gjenë një hështë të në Amerikë, një shkët frehemi? Në i gjetë kënojemi, në i gjetë. Po që hoqët ju kënojë, o mami? Ku ka nga këto gjëra në Amerikë? Që i keni këto, o mami? Pjenë Amerikë, mi mami, që janë këto hoqët? Uli i herë, uli. Në qafë, si u qova në muzej për pasatujat. Që keni bëhë aty një gjohë, si më ka arë gjoba, se këtë nuk vjenë gjoba? Folte. Je foltej. Folte. Je foltej të rgë. Folte. Foltej. Mirë për folon. Shku ma qene, se thetaj shko në shifni si të kulturojnë një thmek, e në shku me u kulturu una. Shkë ju me pas tatuja ta që mrena ku mund derë për jashta, a që ku shofin kretë rëtë për jashta, arte, ishte një statuj, lakurish. More ku je, le nona, lakurish. Po mimi, qëtë ke që kapë si ishte lakurish? Jeta hajnë të ti hedhë, unë në gjithë ato, dilë ka lakurish tatuja ta që për jashta, a ta shofin gjithë dë njoja. Po ka qefin e vetë, mi mami, qëtë ke që kam e dalë lakurish, që thot kjo mu? I them teze sa ty, o teze shi sa para o shë Amerika. Mirë që i ka toples, për i ka dhe pa brek. Në atë moment, shkë i them une shitit. I tham une, hecë tu me tezen, t'hikim nosës, kina nërmen me në radhëm, të shofim lakurish e shton. More veshta jo, ishte një cusa, dhe se rajta jo, rajta që shton, lakurish le nona. I thash, hecë me mu, hecë dhe hikim të hajna, e në të kutja tajta një shpull bidhë dhe fëp! Për shaka? Për shaka, orte, për shaka. Veç kërë ngelli dëra butë. E, u thash,
Shë ka mërë kishë e butë, si shte alëqi, orte, ishte e butë krej. Më thotë mu tezja, nuk që e kalëqi është. I themë, që a thumë i tezja, unë piti bojnë shdruë, që e ka statuja, që e ka këshu, ishte e butë, thë kjo. Vrapë zëti ishte e butë, orte. Se mos në shkrin nga dili, ja bonë. Po, që shtu, i thash, unë hetë siki me nona, a ta morim shkët statujen, ta fusë të taj si mrena, se ka për të shkrej për i dilit, ka shë e butë ishte, orte. Sopse kam karameli ishte ajo si të shkri, a? A ty i them tezës, pre ta provoj e rëndë dhe ta ke ka pan sipër. A, ti? Që shtu? Ishte butë. A? Ja, pun të durët këne butë. A, që shtu? Qa të bonsha, dik, e ka pan këshu butë. Mua ty ma fut statuja i shpull, bup! Thash me gjithmen që i ka mal Gjamajkian, pas ka bo drufar. Në të moment e i them unë e shitit. Kape me non me tezin të haj, taj për këke e për dush, e unë e për komsh, e ta taj si mrena se janë nëmsh. Ajo e ka për komsh, unë e ka për kokësh, si janë fol të statuja më dha. Unë kapë në këshu buta... Bërtistëm, kafshovi statuja, po të them. Qa të bëjmë ne këtu? Por të ishte gjallë. Stop, të di, stop! Qishke? Ko marrë një vendim që të jetë vendimi ma i rëndësishëm jetën time. Edhe ti shit, edhe ti mami i mresmija, nuk keni përda nga shpija për një vit. Eu? Një vit mër? Po. Aha, da hajkena për të morë gjë prapë, se dë thëmë se skandal të një vit. Qa thomër, dik, këtu në Amerikë dhe kanë gjobë edhe pse lindë. Besoj të gjithë ne e dim që kemi një njëri tjetër brënda vetës, që nga kundështon për shdo gjithë një në bëjmë. Dhe ata që tani do vinë në skenë, nuk është se janë të shmëndur, vetëm se subkoshinë sa tyre ka dalë jashtë dhe i ndjek ato nga mrapa gjithmonë. E të ndjekim... Idi Otët. Të pështive, të pështiv shaturinët. O, ups. Ara. A ka mundësi? Na i qatë bëth nga kuadri. Idiot. Ishte e bukur, a? Jo. I cio, mëj? Po mendoja që ne të... E ke parasysh të... E po fole, pra, i jepi shkrepet të shkretën. Dua i gjithë shkatë hajrit. Do të thush gjë? Oscar, tipe. Kus janë këta më? Oscarët. O, Oscarët. O, pse më do rria dhe i norën 5 të gjesit që koja Oscarët e të unë? Po ti nuk e ke i denë se qa ke hum. Ula, o njonin, thum, tjetëri, put, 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 gjak, gjitha ndej. Sa i shpifur. Oje, një sekundë. Qëpër ka kjo e jotja sot këshu? Shko se drejt ka, të drejt ka. Gjitë kjo derë femre këtu, që të kesh në derën t'im bash e nga apër. U bësurat e ditë jali sin. Sërëzisht? Vitëm sëpse ja ka lën sin, nuk i fletë. E ma sërëzisht, e? E ma, që qa duke ty, duke t'gala ty? Nuk duke t'gjë serioze ty? Orë një shoqa kësaj laburin më me 7 fmi, ma se nuk i tha në mëgjes, mirë mëgjes shpirtush, ta ajë bëqën e vogël, pupulluqka, pupulluqka. Vitëm për kashmaj? Oja? Sërëzisht, do me thëm, po si bërë i këtë puqa, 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 puqa. I ndëruar abonent, shërbimi juaj, fatkesish kam baruar, ta arroni për gjithë jetën. Shë, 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 orë budal, orë budal, po aje kupton se qëfar ke bërë, morë, ja ke lëzin. Atë, sa thomë? Foli ta një jepi. E, a e ke i denë se që më ka ndodhë mua? E ke i denë se që më ka ndodhë mua sot? A me mu po fletë? Jo, po flasë me hijen ta, dhe po me ty pra po flasë. Po më mirë flasësh me hijen time, se sa me mua ti sot. Më ratë celularin vëcë. O, bërat funksionadorën, shumë toksike. Zonë radioaktive. Ai celular më mirë në vrim të hale, se sa në gjepin tëndë. Ka shpëtuar. Moj, për ty e ka mundë, se mos vjena i audio nga nata. Iu.
Iu! Iu! Po kam hallu në moj. Pastaj, ke parasysh atë mesazhin që më çove ti mua sot në mëngjes? Ke çuar mesazh ti mua, e di, mos më gënjej. Un kam çu mesazh ty. Ti ke çu mesazh mua. Un kam çu mesazh ty. Po ti me ti e çove mesazh sot në mëngjes edhe ke pritur tërë ditën e ditës të të kthente përgjigje. Edhe kur erdhi mami shkret të thamë mëngjes, ta mami shkret ti. Ua, po, gëzuar festat. Fat në mbarësinë e familjes tuaja. Feliz Navidad. Te quiero año y felicidad. A i mesazh ishte, aq i parëndësishëm, sa harrova fare që ta kisha dërguar. A ti mesazhet parëndësishëm, po e ktheja mesazhin unë me tek dorë. Po me dorën tjetër çfarë po bëje? Po mbaja elektrikun se na ka. Cilin nga? S'ka rëndësi cilin elektrik po mbaja tani, na kishë nikur, dritat po e mbaja me tek dorë. Po po të ktheja mesazh ty, përshëndetje, bukuroshe. Po flop, mran hale. Na i shpifët, ha? Me robë shpije. Na keni qa kokën me këto mua bete, ha? Po pikërish, pra seriosisht, për qëfar njeri ju je? E kupton se që ti nuk ti fare, më na celularin, hale! Hale, të hale! Iko, mik, mik, pir, dojk, dik, mjaf! A shumë njeri kotë, o njeri që ronë kotë, o zotë i maqë, pa një kotë është bërshdoj që të mundë shme që... Po të shmante! Jetë sopa e ignorantit, pa pikë kulturë, pa... Ma shtu sa të drejë! Në të gënjene nga e ti shfarë, do ikim të protestojmë? Ikim për të drejtat e hindve! Ikim! O, më lëllë. Flasim, lëllë. Ma shtrus! Nuk kam pyetur, e diti pse minatorët dhe mësuesët dalin më shpejt pension? Se tjerë, domethënë. Po kam përshtypjen sepse të parët edukojnë brezat e së ardhmes dhe kjo gjë është po aq e vështirë sikur se të nxjerrësh minerale nga galeria. Bravo. E gjete. Dhe në këtë vazhdim vështirësisht, djali i një minatori i thotë tjetrit vet. Babi tha, i vetmi që ngriti dorën si sot isha unë kur na pyeti mësuesja. O, po sa mirë, e qaj pyeti mësusja? E, po mësusja e pyeti, kush nuk ka mësua për sot? U, nuk, sa ty! A, po me të tjilë në zënë, se ti kush meret unë portugali? Kush meret? Drejtori shkollës! E ndjekim, drejtorin! Kështë në në busë, Luan, Luan! Ej, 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 ej! Pra këtu jemi në orën e kemisë, edhe do të përmëndim të gjitha formulat me radhë, 1, 2, 3, 4, 5, dhe akord, falem derit. Ua, tyqja! Të s'kjo zisë katunare, mi kësu! Qa thu ti, ma? E shef qa marke i ka këpucët ajo? Jo, mi, qa marke i ka? Fëndi. Ua, tyqja, edhe me erë zisë i aronë, po se kuptova ku se bëri. Ku se bëri? Qmerë. Qetëso, qetëso, se është Mark. E, o zysha, po ti me qa nota që ke marru shkollën? Apo me pesa si ne? Unë jam zysha juaj dhe nuk jam zënësja juaj. Dakord, hajde ullu aty dhe mos e zjatë që pegojën. Dakord, dakord, juaj. Budalake, që të tërë kjo. Zysha, përshëndetje, që kemi si e? Mirë, si e ti. Unë jam teku. A, do pranos ti që unë të jem soqja? Soqja, plaqë. Shoku jot? Ikë më ullu aty dhe mëse zjatë. Hajde. E, o zysha, po që amësimi thumi. Ne i fusim na i tekja. Ta thumë? Ashtu. Youtube, Youtube. Da jorë. Bëjmë na jorë Youtube me i shofim portokallin. Amon, mëse kena qenë me i parti mërëm. E disi kena kokën. Sigura kanë hedhur beton me bo soletën e qatis. Mbyllë e një gojën sot, do të bëjmë sim dhe mëse zjasni. Dakord, mi me që nuk do t'as gjasim, s'ka gjithë e skurtojmë. Skurtojmë.
E po mirë pra, me qënë se nuk doni të bëni në mësim, atëherë unë po dalë dhe po e lë fare këtë klasë. Po ikmi se s'më plasë fare, le të ikin, Zysa nuk më plasë për asni, asë për drejtorin, asë për Zysën, nuk më plasë për asni, sepse unë jam the best, unë jam më i fuqishmi. Po, për kare, Cencina, u bëjtë të të të. Qa kisit ju me Zysën që më nga të smoni ju maskarenjë të ndyrë? Unë jo jërë. E? Ja, u përnë ti, e shikonë të Zysën aty? E shikoj. Asaj karamelës, ti rrish lepe peqe, ka të pëtëm. Ua, lepe peqe, sa më pëtëu, lepe peqe, lepe peqe, lepe peqe, lepe peqe. Në gjakë të ti, në gjakë të ti, pispili i pa marinuar mirë. Se shikoj që të pasken maru gjitha, këpëtan? Pa në gjakë të, me këte karamele këtu, e o pashtë, qëra kishtë zdoqit me bomë shimje, se ta shenë i gjohë? A të spjegohen, mu se jam i qartë. Ha, mi depila, shpjegohen. Siko, drejtori, në shumë mirë po prezentohesin me Zysën, po të si kjo, filloj duke me marë mua për pjetë. Ti për pjetë? Po. E vetë e gjohë që zdoqë këtyrje. E vetë, s'ka thonë të në. E para, e dyta. Si mund dhe një ju me këte... Beshoj Zysa katra, e? Po po, katra meritojnë të dy. Je të dyja katra e unë, atë themë dhe unë, po. Një gjatë, do me thonë, si me ndonë ti në të dy, me qëse ti e Zysë kimie, a kemi një qik kimi në të dy? E, qik kimi. Uat merë, ku pas ka arritur kjo shkollë? E jo, zoti drejtor nuk lejo gjithë se si që të arrini dheri në këto nivel, d'akord? Qyqja i sot kjo drejtorit për nivele, për në fanë metodeve të ti jemi kësumi. Urdo, kush, që metoda umë në ty, lekëtëm. E, po pse më drejtor, gjdo qove të me dhunë, në shenë në koridore, me vrapë në vëtrunë, hyrë në klasë me ullërima, sa sa bje vetë tima, ja bo me fikstime me, du t'ikin shpi, zdiku kam djerë në shpi stime. Po jo më këshu nuk vazhdojnë. Hey, teacher, leave the kids alone! Asë më hani më unë të dy pasë. Ma në kërë, në shme, në shme. Në qoni këtu ju, ma lista që pini balë nga më gjithë dhe në darë. Do t'i gjoni sa e që kjo karame, o Zysa, se në të dy kemi qikimi. Do me biologia nuk shkon këne. Kur do dalimi natë për qefë këma një nga lani papi? Të merë, të merë, të merë. Shtu nuk vazhdohet më. Nuk dua kurse si të arrini thash dhe njëherë në këto nivel. Uash, të përqen mi? Ja. Nuk të përqen ka fare? Ja. Pa unë të qa shumë qefë me Zysa prandaj, thash të dilim një natë, ma kuptar. Ua! Që ta një unë përja pëdorheshen dhe nuk duha më që të rja si sekonë në këtë shkollë, miru pafshim dhe... Please, bitch, don't go! E, o drejtor, e, hajdi që... A të pëlqeju ajo? Sa e mirë, hishem. A drejtor. Të mëso lani, të sa teknika me... Oja! E para. Që të më mësosht i mu? Po, duhet me... Të bërë ti frajnerja ime? Po, e... Sa e nëke ke orën ti? Po, fillimisht, duhet me punu me asistentin. Kur në asistenti jatë? Të punos me tekun. Me ke? Tope! Tope! O papagallos! O ti saga! Tope, straf kula, lakë qofë në ty maskarani! Një sekundje, si ke qenë. Në kujku, kujku. Në shtetë, aje mirë, qa botë? O sa qeshë këti më për zodin. Si ke qenë, mirë, qa botë? E, e të thasë e ka arë qunë i gjajës, i se ka jo. Si e më, mirë? Qa bone, mirë, si ka lutë? A, ti që ke mirë me legët ime, pas ke kapë mirë flogë. A, më si ka lutë, qa bone? Ka dalë, më ka dalë, e. Vashë më se na cudite, më një, na cudite, më na cudite. Pa, pse ma pikë cudite, se e mu që u cudite ka që shumë tje. Po, jo, më s'plika me pikë cudite, po gjithë bove të më shanë, shanë, shanë. Shanë dhe se në, hu! Keshën babi, kur të bëjmë pa drecike shkolla, më s'shaj. Shumë mirë. Ja, më babë. Ja, më babë, nuk shaj. Bravo. Biri, direkt! Pa, dhe ma? Ti bire, më babë. Ki ti bimo? Ati e që i ka bërë për drejtësi. Po e interesit i kështë mësojt quni më? Po si ta mësoj kur, a i që ka pjo nga quni i mërë 10 e quni i mërë 8. Po mi më ta një, qështë ki mua betë ashtë i gotë? Qështë ki mua betë? Qëtësojt që i këma burë? Qështë që qëtësojt më lakë, tu të bërë me pishë me mjesë o burë. Se ke pima? Po. Qa ke pima? Uj qesme. Po pas ke pishë shumë? Pas ke pishë shumë? Qa u se u gujtova, u gzimo. Po ti e budal, e. Rakin me valju me pitje. Po të debit, do në ngele që vendë të në prishë shpunë, o, budala. Gzimi, ma? E, vla. Ti rakin me valju? E,
Po si ardhë fare, burë. Ma që ke këtë lagje, më ti më thomë lagje, lagje. Po në kalove ke lagje odi, më asni, më qëtësi, asni nuk ishte në lagje. Po kanë qenë gjumë, për zotin. Si në gjumë, një me dregës, dy me dregës, më? E, kanë qenë gjumë. Po në kalove dhe më zite në gjumë ishte? Në gjumë kanë qenë. Tu më gjithë gjumë, fred gjithë ditë, më? Po se që kanë me bo tjetër, lek s'kanë, burë s'kanë, futja gjumët e vla. Gjumë për te? E, vla, për këtë komarë në unë. Si ka arda, përsh gjumë gjithë dhe tjetër? A ja, më vla, jo, ka burnone me të vonë gjumë ti me atë rogë që këtë tjema, e. O të të rrisu një kaqë, më ka pacë, më. Që a rogë e ka mundës? A më me në e tregoj sa i ke rogës dhe po zitë i rona, më për zonë. Se kam rogën, më i të shi. A në e tregoj... Shko lagjën ta të ti, më burë. Shko lagjën ti, me qëtë që... Pas gjumë ti. E, gjumë, vë lagjë gjumë, që? O është biznes, edhe, është biznes i papam, edhe. Që, po për biznes ti? E, vë gjumë. Që biznes i papam? Për që u kujtova, më i ti Luena. Luena? Pa mi mërë dreqë, edhe në gjumë, ja bo, uf, puftje. Në gjumë. Avashmi, avashmi, se në ra bateria fare. Një sekundë, se jam kurios, flet në gjumë Luena, flet? Luena, e nisi dje për zotin, ti gimi tha të lutëm largo se ke ardhe para dite. Të vi gencin bas dite, e pasaj tani, a i qëllitezës. Në gjumë i thosht e gjitha këto? Në figu fare, po në prish biznesin për tema, burë. Po ti ku e të gjonë, ti rjafër Luenës, ku e të gjonë? Po ka ma biznes për të thash, o shok. Qa biznes i ka hapëm? Fjetore. Fjetore? Që më fjetore që i kjo... Që më fjetore, pra, fjetore. Që flenë, më? E, vla. Që shkjo biznes që flenë, më? Që që shkjo biznes, po pëse që kanë me bo tjetër? Gjo më të rinë. O, vla, unë blodhë gjithë lagja e diskutumë qa do bëjmë për ta zbutë krizën. E në unë. Për zotin. E në unë i thash, e dini që kemë, e afusim gjumit. Zbutje krize më të mirë nuk ka. Po për zotin, po. Po si më gjumë, po? Gjumë, vla të gjithë. Po si? Unë, pa balë. Po flenë? Mos më zë gjumë, lële. Po pëse, qa bëndi? Unë, kam i jafë pa bukë, me jem të rezitit, fle kam gjumë. Budalë. Po si e bëm biznesit? Po kujtoj? Si e bëm biznesit? I shkoj aty afer, i mulloj. Kur du në i zbulu, i zbulloj. Lojena u lakur i shfare, po s'ka problem, më kupto? Po për të fërku, fërkon e një? Po kur të fërkova ty pëse ja bo t'i uf puf, më vlasë të nga flinqe fare. Përko buri, buri, leket. Një sekund, një sekund. Jam kurios, fiton ti nga këj biznes? Që jë shfitoj, dhe. Që fiton? 100 lekore për person. E qa shkë fitim që? Që që shkë fitim, ha. 10 orë gjumë i, 100 lek që i bëti 1000 lek. 20 veta, 20.000 lek. Mua, rogës tate. E dhe pasaj roga jote. E, pra, pa, ja, pa, sa kam fillu, pra. Një sekund, ali. Si i vë në gjumë ti? Unë si i vë në gjumë? Po. Vjena, i thot, du të flesh gjumë. Do të flesh? Fli. Vjen tjetër, zdo të flesh gjumë. Gjo këtu i them. Po netës gjutë. Ati që zdo të flesh gjumë. Morë, po netës gjutë. Do nezësh dritat, do i kesh mbanjo. Ja ku i pagove dritat. Do hapësh rubinetin, do pish ujë. Ja ku pagove në ujnë. Mas ne do shkosht e frigorifej, do e ashi qa bukë. Frigorifej, bosh, do dalësh, do blesh. Qa të blesh? Buka nga 1.000 lek, shko 1.500. Për zotin, djathi nga 7.000, 9.000, sa i kam thonë në këshu, fikët direkt atin. Gjumë, tullë, 10 orë. Qa thumë, ajde biznes, ajde. Vetëm kom një halë në këtë deputetin, vla. Këtë deputetin e lajqit të dy? Spaj e vetët në gjumë. Pse? Për i rris paku, po shke shkallë që ditë në këshuar buri dhe. Ajde për shpëni që ka bohi në gjithë. Ja, pa, ja. A qa bohët shumë, e. Edo është biznes i mirë. Êshtë biznes i mirë shumë. A qa biznes i mirë, ma ku ka burnone me vonë gjumë të varfrin, ma për zotin. A, ja, fute kod Në gënjeve ti, mo? Në gënjeve, dhe, po s'kena më qa me bo, në gënjeve, dhe. Ty po ta rras kumlun, 30 vjetë buri huj dhe s'pazu në gënjeve. Mirë, gënjeve unë ty. Ka mu si ti i kështë aqi? Ku ti i kështë, vjera apo të nusës, të dyja në gjumë i këmë bërë. Oke vjera, oke nusës, ku të dushim me të mi? Atë mirë bërë, që i ti. Tani besojnë se kemi nevoj për ca këshilla farmaceutike. Ndjekim farmacistin! Hajde më shpirti vlaj! O më shtrus! Më zbërtit më drejt se nuk kemë parlament, jemë farmaci! Tu s'ka dofshin i lachet e falimin tofsh! O më mështë të ligat se t'ska du me janë gjitha dhe biznesi e cëm vu! Ajde lambashe për qdo klient që do të cilëja do 1.50%? Pa, pëse më ke dhënë 10%? Ashtë ko krize më të keqen, o rritë nafta, pëtijer. Pëse më një shkru njërës në recet, vetëm 2 ilaqe?
Sa herë ta më thonë, mushe më recetën se shqiptarit, po nuk jam mushe recetën, i duke sikur nuk pajni më. Unë me dy... Ngele duke i fut gjona nga vetja. Unë me dy ilaqe dhe ato për i shtri gjithë dok. A kemi ndonë do një kush i ngrenë ato në këmbë? Unë më! Si ti më! Po e konë mërë këtë mirë ilaqe dhe s'ka dume, se të qojnë dhe në buzë të greminës, e tak, nalojnë, nuk vazhdojnë. Orë, kam dash me pyt. Shne që mësil njerëz me teroide ti mu, ti e thjesht infekcionist. Po ti, pse shet ilaqe robas, ku e thjesht farmacist? Ilaqet në kandalim fejë, krahina për ideje. Me qera lavi, ka ardhi ilaqe e papam. Nuk duj, i lava mëgjes. Ani, si do e lejmë, do më një pash ato lekët, se të kam borgj, apo qdo klient tjetër, unë do të qëke farmacia tjetër. E ke pytu në njerë vetën, kusht ka bërë me kaj shumë lekë? Unë më! Si ti më! Një sekund. Po ma fut ti mu, apo po të fut unë ty? Ti më! Unë më! Një sekund. Për sot më e plekët ose unë të nxjerr te fiksi. Po jo te fiksit, në qizësh ti mu, po në te fiks fare të në qizësh as nuk duhet të di fare. A di çka? Më qit atje të bëni famshëm se nuk kanë ngel njerë pa dalë televizor. Do bëjmë pazar apo jo? Do bëjmë. Si do e lejmë? 13%. 18. 12%. 17. Më rregull, 11%. 16. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Gazuar. Një sekund. Si përfundim, si e lam? E lam si gjdesh e ti. Sa? 5%. O ma shtrus! E kisha 20, ma le 10. E kisha 10, ma bërë 5. Kush e vendos të 5%? Po nuk e vendos unë mërë të keqen, e vendos bordi transparencës. Oh. Ato vendosin sa do jenë ujë, klipa, vojë, benzina, nafta, gazi. Me pak fjallë, ato vendosin sa do ma fusin mu. Unë vendos sa do ta fus ty, ne të dy vendosim sa do ja fusim tjerë. Sot kemi një surprizë shumë veçantë, jo vetëm për ju, por edhe për ne. Ai është një francez i cili është bërë shumë i famshëm sot në botë, sepse udhëton me makinën e tij dhe shkon bën komedi në shumë vende të botës. E veçantë aty është sepse ai nuk di asnjë nga këto gjuhë. Është komedian që bën komedi pa e ditur gjuhën. Ka shkuar sidomos në Kinë, është shumë i njohur dhe bën stand-up komedi në gjuhën kineze, duke mos e ditur këtë gjuhë. Ka shkuar në Rusi, ka shkuar në vendet e lindjes mesme. Sot ka ardhur në Shqipëri pikërisht në Portokalli. Nuk e di si do komunikojmë, do ta ftojmë në sken. Ai ka ardhur bashkë me makinën e tij, po Duartovit ne duam shumë të fort. Vjen Patrik. Mi se erdhe. Frankezi, tu comprend le français? Français, jo, frëngjisht, jo, nuk di frëngjisht. Jo. Chinese, kinezi. Chinese, po, kinez se di. Po, nuk di, në fakt, po, që se di. Thank you. Ok. Yo, ciao, bye, ma gë, vo gjo zaj bari, fa go zhen. Unë kam ardhur këtu nga larg, edhe jam shumë i gëzuar këtë që marrë. With the public, puna. I have to, puna. Exercise. Thot, pasi të filloj, thot, do bëjmë pak shu fjallë shpesh, shdërvjeloj, thot, që t'i hapet, të artikuloj më mirë. Po. Okay. You two. Shëpëtau. Me mua, 3-4. Shëpëtau. Butë shëpëtau. Butë shëpëtau. Edhe një, 3-4. Butë shëpëtau. Dau të pëtau pi. Dau pëpëtau mi. Perfekt. Dau pëpëtau mi. 3-4. Dau të pëtau mi. Ok, perfekt. Shëpëtau, butë shëpëtau, dau të pëtau pi. Shëpëtau, të pëtau, dau të pëtau mi. Se që ishte kjo, duke se nga shau. Perfekt kinezi. Po. Hao,
那我现在要变成中国人，他们听中国人的方式为我国把水生着。比方说，法国苏联以后有很多乒乓球，爸爸妈妈去努力让我变成中国人乒乓球。A tere po thot që nuk e dip se baba im, dhe më thënë, duke siguru unë jam kines, thot. Ti e një kinesi vërtet, thot, duke shi nga pamja, po se dhe mos kur lozi ping pong, në habita faj që je kines, i tha jak. Po? Po. Ping pong, ha? Ping pong. Ping pong, jo. You don't have a French guy. French guy, it's impossible. French guy? Yeah, French guy. French guy? French guy. Po, dhe, unë që më hati të patalu hu? Po. Më mirë të do të... Po, babaj jotë, qëfar tjetë mund të dalonte nga ty që ti je francezi vërtet? Do më dhe një kinezi vërtet? Po. No, to speak French with a guy, you should be possible for me. Oh, do të flasë frëngjisht, se nga që unë si frëngjisht. Mi, a mund të vi Rezi? Rezati, a i fletë gjitha do gjutë e botës. Rez Veleshja. Falni se oqa... Më falë njëse oqa parukën se më gështë... Ky kinezi këtu! Po të sikosh është totalisht kinez, po nga që nuk di frëngjisht, nuk e di si mund komunikosh ti... Po, sa va bien, très bien. Sa va bien. Je suis content, merci beaucoup, parce que c'est difficile sinon. Je sens des pieds frontis de la polémie de la panique, je sens des pieds plus de la frontière. Ah bon, mais ça je savais pas du tout. Pas tes queues, ma tes queues, les chants, t'es aussi pas boutonné avec moi, qu'elles ont envie de faire. C'est incroyable parce que lui, pour moi, rien du tout. Ah, mais je sais qui entre meneur, puis je sais faire pour prendre et 10 hectares en somme des sticks. La plus petite, c'est 120, c'est là. Une seconde, ta main est vers 10, ça y est. Dis où j'ai fait ça avec lui, où la foudre en Unë zakonisht, shkoj në Greqi për shëmbull... Do më ku shkoj në Greqi, më delej për para ti dhe i flashu, se në parkaloj kje dhe kopeshe thalasën e figjene ko. A i thosht e njerit, thosht e ore, unë e di, gjoj që flet një gjem me Greqisht, në po së thot asë i fjallë. E njëta gjem dhe ku shkova në Turqi, i thashtë... Përse e cikë sa po thua në Frenqisht? Në Frenqisht. Francesi. Je me porte aux yeux, mais la D'accord. Et parce que c'est le paragalo qui vient commencer à faire la vie de l'ego. Trop de choses que fait perdre. Parce que ton livre, je sens pas te faire de 10 heures. Bat des culs, allez de la chat derrière. Allez, on te fait de merde. Et ma c'est de bon, c'est Nuk e kuptuan si e di... Se s'ka kuptuan asi francesi mundëshëm, s'ka kuptuan që do të resi. Na si gjymi do thosh e ke kuptuar një ashtë. Merci beaucoup. Tani... Merci beaucoup, Dejo. Patrick. Si, da. Patrick Le Chinez? Ja. Se Patrick Le Chinez? Yes, because I perform in Chinese. Në China. Oke, mund të thuash në kinesë që kjo ishte Portogallia për sot? Dhe doftojmë të gjithë aktorët në skemë për të kënduar himnin. Gjithë të pontë se dhe këtë... Apo jam. Can you say... No. No in English. Kjo ishte Portogallia për sot. Kjo ishte Portogallia për sot. Shtojnë në skemë të gjithë aktorët. Që të këndojmë së bashku himnin. Së për të gjithë të gjithë gjojnë. Kjo është në Portogallia për sot, të në skejnë gjithë aktorët. Jo, rikëtu.